Zonja e zotërinj ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Kategoria e pensionistëve rezulton të jetë më e pabindur ndaj urdhrit për të mos dalë nga banesa mosbindje për cilën kanë justifikimet e tyre, ndërsa radhët për shërbimet vijuan, Agjencia Kombëtare e Informacionit pohon për A2 CNN mbi ngarkesën e e-Albania. 11 persona kanë humbur jetën për shkak të Covid-19 dhe po 11 raste të reja u konfirmuan me këtë virus. Tirana vazhdon të jetë qyteti me më shumë të prekur nga koronavirusi. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë këtij ditari special kushtuar koronavirusit do të ndiqni. Më shumë se 750.000 persona janë infektuar dhe 36.000 vetë kanë humbur jetën nga pandemia koronavirus. Europa mbetet kontinenti më i goditur, ndërkohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës shtyjnë masat e sigurisë deri në datën 30 prill. Vendosen datat e reja për lojrat olimpike që do të zhvillohen në Tokyo. Ato do të nisin në datën 23 korrik dhe do të përfundojnë në datën 8 gusht të vitit 2021. Ju përshëndes edhe njerë në nisje të kësaj hapësire informative speciale. Jemi në ditarin kushtuar koronavirusit këtu në A2 CNN. Do të nisim me njëherë me përditësimet e fundit bërë situatës në vendin tonë sot nga Task Forca dhe Ministria e Shëndetësisë në lidhje me rastet e reja dhe viktimat, ata që kanë humbur jetën si pasojë e Covid-19. Përgjatë këtyre ditëve ne jemi referuar grafikave për të përcjell informacionet e përditësuara nga autoritetet. Shohim tabelën për mbledh se jemi në shifrën totale të 223 të prekurve aktualisht në rang kombëtar, pra në Shqipëri aktualisht që flasim janë 223 të prekur dhe siç tham në hyrje të kësaj hapësire informative, kryeqyteti mbetet më i godituri nga virusi dhe pra përhapja më e madhe e Covid-19 është në kryeqytet, ku numërohen 130 raste i ndjekur nga Durrësi sipas këtij klasifikimi që ne kemi bërë nëpërmjet kësaj tabele. Durrësi me 15 të tillë. Kujtojmë që shifra me ngjyrën e verdhë në krahun e djathtë të numrave që unë po ju referohem janë personat që kanë humbur jetën pra për shkak të Covid-19. Kemi pra kryeqytetin me 130 të tillë, ku ndahen 124 aktiv dhe 6 të ndarë nga jeta. Në Durrës 15 në total, 14 janë aktiv dhe 1 është ndarë nga jeta. Vjoni më tej me Rogozhinën, ku janë 2 të prekur, Lushnja 5 në total, 4 janë ende aktiv dhe 1 është ndarë nga jeta. Fjeri më tej një shifër domethënëse në raport me qytetet e tjera përveç kryeqytetit. Fjeri ka 24 në total shifër të prekurish, ku 1 është ndarë nga jeta dhe 23 janë ende aktiv. Në Elbasan janë 5 të tillë, në Kavaj 5 po ashtu, por kemi 4 aktiv dhe 1 është ndarë nga jeta. Korça ka 14 të prekur të infektuar me koronavirus. Vjen më tej në këtë grafik me Vlorën me 6 të tillë, 1 është ndarë nga jeta në qytetin e Vlorës dhe 5 janë ende aktiv të infektuar që po ndiqen dhe janë në vrojtim. Në Shkodër, në qytetin e Shkodrës, në kryeqendrën e Veriut janë 7, në Lezhë 5, në Berat 1, në Has 2, 5 janë në Krujë, në qytetin e Tropojës janë 4, në Puk janë 3 dhe në Mirdit është 1 i prekur me koronavirus. Pra jemi në shifrën e 16 qyteteve të prekura në të gjithë vendin tonë. Na mundson dhe harta në të majtë të kësaj grafike për të kuptuar shtrirjen dhe përhapjen e virusit. Këto ishin dhënat kombëtare, ndërkohë në rang global, shifrat që vinë nga mediat dhe autoritetet e huaja flasin që Europa, siç tham më herët, është kontinenti dhe rajoni më i prekur global. Në Itali 812 të vdekur janë raportuar në 24 orët e fundit dhe mbi 500 të tillë janë raportuar edhe në Spanjë. Kemi mbi 750.000 të prekur aktualisht në rang global, shifra që përditësohen gjatë gjithë kohës dhe rriten. Do të vjen të flasim për situatën, nderuar shikues. Kam komunikim të drejtë për drejtë doktor Plum Piperon, i cili ka qenë mjaft aktiv në media gjatë gjithë kësaj periudhe dhe do të bisedojmë atë për të kuptuar se në çfarë situate ndodhemi. Mirëmbrëma doktor, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma. Kemi nisur javën e 4 që nga konfirmimi zyrtar i rasteve të para me koronavirus në Shqipëri. Javën e 4 nisim me 223 të prekur dhe 11 viktima.
Në çfarë pike jemi, zoti Pipero? E kemi arritur pikun e epidemisë? Natyrisht shifrat flasin vetë, flasin qartë. Ju sapo më thatë që kemi, sapo përmendët që kemi 11 raste të reja në 24 orët e fundit, kemi 4 raste të shtruara gjithashtu në spitalin e sëmundjeve infektive në 24 orët e fundit. Kemi 1526 testa apo tampon të marrë në rang vendi dhe unë gjej momentin të falenderoj të gjithë epidemiologët e vendit tonë, të cilët po bëjnë në opinionin tim një punë të lavdëruar për të gjurmuar dhe konfirmuar rastet. Kemi 223 të prekur, pra i bie rreth 14.6% e mostrave kanë rezultuar pozitiv. Është një përqindje pak a shumë e njëjtë dhe me vende të tjera ku COVID-19 ka transmetim komunitar. Kemi 74 raste të shtruara, ju thash, në spitalin e sëmundjeve infektive sot, prej të cilëve 4 janë të intubuar, 3 janë me maskë me presion në oksigjen, pra me presion, pra janë situash një hap para se sa të intubohen, shpresojmë të mos intubohen, por të mos harrojmë që kemi edhe 24 të shëruar, dhe tash është një shifër do thosha mbreslënëse, midis tyre kemi edhe të moshuar, siç ishte rasti 18 vjeçares së shëruar. Ne kemi hyrë në javën e 4 të kësaj pandemie në vendin tonë. Në rast se, në opinionin tim, në rast se rastet janë gjurmuar kështu siç më rezulton mua, pra hap pas hapi dhe thuajse në vëmendjen e të gjithë në vëmendjen e epidemiologëve. Shifrat që vinë janë 11, 14, 15, të shtruarit 3-4 çdo ditë. Më duket se është në opinionin tim, është një trend pozitiv brenda negative së madhe që ka kjo epidemi, dhe unë mendoj që fundi i kësaj jave do të na flasi shumë. Sidomos do thosha java e 2 e prillit do flasi shumë. Çka do të thotë se nëse rastet gjurmohen kështu siç po vazhdon të gjurmohen, pra me shumë kujdes. Në rast se qytetarët kanë respektuar dhe vazhdojnë, është shumë e rëndësishme ta analizoj, vazhdojnë të respektojnë urdhrat e qeverisë për të kufizuar lëvizjen, për të mos lëvizur, për të qëndruar në shtëpi, por dhe këshillat tona për të zbatuar ato kujdese, rregulla elementare të larjes së duarve, të shmanges kontakteve të radhë. Unë besoj që java e 2 e prillit do na gjej o në shesh pushim, pra në kurbën e shesht, ose në fillim thyerjen e saj. Çka më duket shumë optimiste. Sipas jush, doktor, apo japin efekt masat shtrënguese për lëvizjen nga autoritetet? Fakti që kemi një numër rritjesh gradual, pra do të thosha diku 10, diku 11, diku 15, pra jo çdo dy ditë 2 fishi ose 3 fishi, dëshmon fort që në opinionin tim masat e kanë dhënë ose kanë filluar të japin fort rezultatin e tyre. Nga nesër, ndërkohë, kemi një kategori të shtuar biznesesh që do të lejohen të qëndrojnë hapur. Mendoni se kjo do të përbëjë një risk dhe si rrjedhoi të duhet të ketë një ashpërsim të mëtejshëm të masave? Ky është lajm shumë i mirë. Unë kam ditë që direkt ose indirekt e kam përmendur që gradualisht masat do të fillojnë të lehtësohen, me kushtin që pensionistët të na dëgjojnë, të rrinë në shtëpi, dhe ata që nuk kanë punë ose nuk kanë një arsye e cila kushton më shumë se jeta e tyre, duhet mos të qëndrojnë në shtëpi. Zoti Pipero, deri tani kemi humbur 11 jetë si pasojë e COVID-19-s, një shifër më e lartë në raport me numrin e të prekurve, por edhe krahasuar me vendet e rajonit, paktën nga një vërejtim i thjeshtë që mund bëhet i këtyre shifrave. Përse jemi në këto nivele? Si argumentoni ju këtë? Unë besoj se kanë ndikuar disa faktorë. Në radhë të parë, një pjesë konsiderueshme e tyre kanë ardhur me vonesë, pra kanë njoftuar me vonesë, kanë ardhur me vonesë, sipas meje gjithnjë. Së dyti kanë pasur pothuajse të gjithë sëmundje bashkëshoqëruese dhe së treti të mos harrojmë që ky është një virus i ri i cili shkakton një sëmundje mjaft e rëndë dhe po ta krahasojmë përqindjen e vdekshmërisë në vendin tonë me përqindjen e vdekshmërisë në Itali apo dhe në vende të tjera, besoj që jemi aty. Ndërkohë, në raport me vendet që unë përmenda, në raport me rajonin flasim gjithnjë, kemi edhe numrin më të madh të atyre të shëruar, pra 44. Me çfarë prokurohen aktualisht pacientët?
E kam nënvizuar disa herë, neve kemi respektuar apo zbatuar skemat e mjekimit, do thosha, më të përparuara që janë zbatuar qoftë në Kinë, qoftë në Itali, qoftë në vendet tjera, duke treguar vëmendje maksimale për t'u ofruar të gjithë pacientëve të shtruar në spital dhe që plotësonin kriteret klinike dhe imazherike, 2 antiviral, 1 ose 2 antibiotik, oksigenoterapi, kortizonik sipas rastit, simptomatik gjithashtu për të korrigjuar temperaturën dhe për të mbushur shtratin vazal, antikoagulant gjithashtu, pra është një mjekim kompleks. Dhe dua t'ju them që sinqerisht, jo vetëm jemi treguar shumë të kujdesshëm dhe shumë të vëmendshëm, por dhe shumë konsekuent në këmbënguljen për të pasur në dispozicionin tonë të gjitha medikamentet e domosdoshme për ta mjekuar në mënyrë komplekse këtë sëmundje. Doktor, si po përzgjidhen sëmurët për t'u testuar? Kemi të paktën sipas informacioneve të fundit që na raportohen edhe nga kolegët tuaj edhe nga autoritetet, pra ekziston gjithmonë e para këshilla për të qëndruar në shtëpi, madje edhe rasteve që kanë temperaturë apo koll dhe që nuk kanë problem në frymarrje për shembull. Përse ndodh kështu? Si po veprohet? Natyrisht, unë jam më shumë në dieni të asaj çfarë ndodh brenda spitalit infektiv, ndërkohë që bazuar në eksperiencën time apo dhe të kolegëve tanë kemi ndarë me kolegët epidemiolog apo me autoritetet e tjera shëndetësore, mendimet tona apo sugjerimet tona që të gjithë personat e kontaktit me raste të konfirmuara duhet do e mos të qëndrojnë për së paku 14 ditë në shtëpi. Të gjithë personat që kanë ardhur nga jashtë, nga një vend i Komunitetit Evropian apo jashtë Europës, por që ka transmetim të shtuar apo komunitar të virusit, duhet do e mos të qëndrojnë 14 ditë në shtëpi. Dhe në raste gjatë kësaj kohe kanë temperaturë, koll dhe vështirësi frymëmarrje, duhet do e mos të njoftojnë qytetësve shtatën. Ndërkohë, kemi këshilluar fort që të gjitha rastet e kontaktit të afërt të personave të konfirmuar pozitiv ose të shtruar në spital pacientë smur të testohen, të gjurmohen dhe të testohen. Dhe në dienin time, përqindja e gjurmimit, siç më kanë thënë, nuk e kam zyrtarisht, është diku te 60-70%, çka konsiderohet një shifër optimale nga rekomandimet apo bazuar në rekomandimet e OBSH-s. Ditët e fundit, doktor Pipero po flitet për vaksinën e tuberkulozit si mundësi për të mbrojtur nga COVID-19. Ka një shpjegim rreth kësaj? Ka një koincidencë të jashtëzakonshme e cila ka sjellë në vëmendjen e të gjithë shkencëtarëve të Europës dhe më gjërë mundësinë që ku është kryer vaksinimi me BCG, një vaksinë që është pothuajse 100 vjeçare, apo për të mbrojtur nga tuberkulozi, incidenca dhe prevalenca e COVID-19 është e ulur. Nuk ka studime pse ka ndodhur dhe si është e mundur që ndodh. Me sa duket, BCG-ja mundëson mbrojtjen e qelizave pulmonare e pneumociteve nga Mycobacterium tuberculosi dhe të njëjtin efekt ka dhe COVID-19 apo koronavirusi i ri që dëmton pneumocitet duke nxjerrë jashtë funksionit qelizën. Ndoshta mbrojtja ndaj tuberkulozit e ka bërë alert ose të zgjuar, do thosha, rizgjuar mbrojtja e pneumocitit, ndoshta mund të jetë një koincidencë, ndoshta është fakt i fortë, por studimet e mëvonshme do të dëshmojnë. Ajo që di unë është se në disa vende, për shembull në Holland kam lexuar, kanë filluar të vaksinojnë personelin shëndetësor për ta pasur të mbrojtur me BCG. Duhet keni në konsiderat që një vaksinë e bërë në mes të epidemisë do minimumi 2-3 javë të japi efektin, pra janë të diskutueshme këto lloj veprime shtashtie apo kjo lloj do thosha ndërhyrje, por gjithsesi ata e kanë menduar dhe kanë bërë. Si përfundim dua t'ju them që është fakt dhe kjo ndoshta është koincidencë, por ndoshta është edhe një rezultat, do thosha, ose një efikasitet
apo efekt më i gjerë se sa mbrojtja nga tuberkulozi e BCG-s, gjë që do i lihet studimeve të mëvonshme për ta konfirmuar nëse është e vërtet dhe e qëndrueshme apo është thjesht një rastësi dhe nuk ka lidhje fare me këtë gjë. Pra mbetet për të pritur të paktën nga qytetarët për të marrë ose jo në konsiderat si fakt popullata shqiptare. Jo nga qytetarët nuk mund ta as mund ta analizojnë, as mund ta vërtetojnë këtë gjë. Pritet të merret në konsiderat nga studimet e mëtejshme i do të bëjnë shkencëtarët e fushës së mjekësisë, pra virologët, epidemiologët, infektologët e tjerë. Mbetet për të studiuar. HPR është një fakt shumë i rëndësishëm dhe optimist, çka na bën të mendojmë që atje ku është përdorur BCG-ja apo vaksinimi në masë i popullatës për tuberkulozin, ka një numër më të ulët rastësh, pra ka një incidencë dhe prevalencë më të ulët të COVID-19. Dhe në këtë rast, nëse do të kishte një vulosje apo një vërtetësi shkencore, siç po thoni dhe ju, besoj shqiptarët duhet ta konsiderojnë vetëm me fat apo jo? Akoma nuk e themi dot këtë gjë. HPR është një koincidencë. E qartë. Ndërkohë, çfarë mund na thoni aktualisht, doktor Pipero, për gjendjen e të smurëve në spitalin infektiv? Dinamika e smurëve në spitalin e smurëve infektive është vërtet shumë e lartë. Pra, neve kemi të smurë në shrime sipër, që tash mund të konsiderojnë forma të lehta dhe në punë 2-3 ditësh fillojnë e dalin nga spitali. Kemi të smurë që janë mesatarisht rënd, po kemi të smurë rënd. Ajo që dua të sill dhe vëmendjen tuaj është që neve jemi shumë të rezervuar në prognozën e çdo pacienti pa kaluar 8-9 ditë e para, sepse na ka ndodhur, si kundër dhe kolegëve tanë në përbot, që nga dita e 6 deri në ditën e 9, pacientët kanë pësuar një përkeqësim të pa justifikuar dhe të papritur, që askush nuk e shpjegon dot, as në Kinë nuk e ka shpjeguar dot deri tashti, as në Itali, as në Spanjë, as në Amerikë nuk po e shpjegojnë dot, pra ngelet për të studiuar. Është një gjë që neve na bën të rrim, domethënë, jo vetëm sy të qelur, por edhe shumë të rezervuar pa kaluar kjo ditë. Orët e fundit, ndërkohë, nga spitali infektiv janë raportuar, kishim 2 lajme praktikisht. Një viktim që është ndarë nga jeta në moshën 79 vjeçare dhe një 80 vjeçare e shëruar. Si shpjegohet, doktor, është çështja e imuniteti? Përmendim këtu dhe një ditë më parë, pra që nga COVID-19 humbi jetën edhe një person në moshë të re. Ju kam thënë, dhe këtë nuk e them unë, e thonë faktet e drejtanishme, ky është një virus me shumë të panjohura. Është një virus në të gjitha aspektet e tija. Në këtë gjendje apo në këtë lloj sëmundje apo në këtë pandemi luajnë rol të rëndësishëm disa faktorë. Në radhë të parë mosha dhe sëmundjet kronike, në radhë të dytë imuniteti dhe në radhë të tretë bashkëveprimi, bashkëpunimi i pacientit me mjeku, po kryesisht bashkëpunimi i pacientit me maskën e oksigjenit. Është shumë e rëndësishme që pacienti të jetë bashkëpunues në mënyrë dhe të ketë vullnet për ta përballuar sëmundjen, sepse ju thash edhe pse FDA-ja për shembull sot ka aprovuar me emergjencë përdorimin e hidroksiklorokinës në terapinë apo në mjekimin e COVID-19-s, neve ende nuk kemi një protokoll mirëfillit të certifikuar, edhe pse kemi rezultate shumë optimiste. Pra do t'ju them që mosha, sëmundjet bashkëqyruse, imuniteti dhe bashkëveprimi, bashkëpunimi me stafin mjekësor janë çelësi i suksesit. Zoti Pipero, fasonët, besoj mbase jeni njohur nëpërmjet informacioneve që merrni gjatë ditës, ka nisur prodhimin e maskave prej cope ose bezeje. Sa efikase janë ato? Mund të na mbrojnë nga përhapja e virusit? Është lajm shumë i mirë, do ta konsideroja unë, përderisa bëhet fjalë për një virus që shpërndahet përmes spërkave të mbështymës dhe ato maska e realizojnë këtë lloj e bëjnë këtë lloj efekti, do të jetë gjë mirë. Natyrisht për personelin mjekësor, neve na duhen maska profesionale, të cilat janë tjetër brand, janë tjetër, do thosha cilësi, janë tjetër material dhe janë të certifikuara natyrisht. Por për të mundësuar shmangjen e shpërndarjes së spërklave nga personi tek personi, këto maska vlen veçanërisht në mjedise të mbyllura. Ndërkohë, doktor, doja të pyesja, ju dhe kolegët tuaj po përballeni çdo ditë tashmë në betejën me virusin. A keni frikë për veten dhe familjen?
Natyrisht që kemi frikë, po frika nuk na pengon të kryejmë detyrën, të punojmë me shumë devotshmëri. Frika është njerëzore, por ju thash, të themi nuk duhet të bëjmë trimi, po duhet të bëjmë të kujdesshëm. Pra, pse është kjo lloj frike, neve jemi dhe mundohemi të jemi shumë më të kujdesshëm se sa të tjerë, sepse jemi edhe shumë më të ekspozuar. Duhet të kemi në konsiderat që çdo ditë futemi tek smurët, çdo ditë kontaktojmë me smurët, çdo ditë bisedojmë me smurët. Pra, dhe keni parasysh që Spitali i Smundjeve Infektive është një ekip, do thosha, domethënë edhe nëse e them më buron nga shpirti, me heroin dhe heroina, duke filluar nga farmacistët, laborantë imazheristët, mjekët infektolog, infermierët, sanitarët, e duke vazhduar tek reanimatorët. Pra është një ekip i cili çdo moment, çdo sekond, çdo minutë, çdo orë lufton fort për të fituar çdo jetë e cila është nën rrezikun e COVID-19. Nuk e imagjinoni se sa fort dhe me sa përkushtim punojmë ne atje brenda. Të gjithë pa përjashtim. Dhe duhet mendoni që shumica atyre kanë fëmijë të vegjël, shumica atyre kanë prindër në shtëpi, shumica atyre kanë probleme të tjera, i kemi harruar të gjitha, sigurisht i kemi harruar të gjitha, vëmendja kryesore është pacienti. Ndaj dhe do ju lutesha shumë, të gjithë qytetarëve përsëri, ata që nuk kanë arsye madhore, që kushtojnë më shumë se jeta, të qëndrojnë në shtëpi. Spitali është shumë i vështirë. Shtëpia përpara spitalit është lule, është mrekulli pse e brenda shtëpisë. Po ti je brenda spitalit, pa një njeri të afërt dhe nën frikën apo presionin e virusit, të gjithë pacientëve sot që kam takuar, ju kam thënë, ju lutem, jo panik, ka shumë prej tyre që janë të friksuar, ka shumë prej tyre që i mbajnë në efektin e qetësuesve. Është shumë e rëndësishme të qëndrojmë në shtëpi, është shumë e rëndësishme të shmangim kontaktin, është shumë e rëndësishme të mos sëmuremi. Dhe e kemi në dorë vetë, të ruhemi e kemi në dorë vetë. Prandaj sërish ju lutem, respektoni urdhat e qeverisë, rrini sa më shumë në shtëpi, mos dilni pa arsye madhore. Zbatoni këshillat tona, ruani veten, ruani dhe tjerë. Na ndihmoj dhe neve për të shërbyer më mirë pacientëve që kemi në spital. Është shumë e rëndësishme më del nga thellësia e shpirtit kjo thirrje për të gjithë qytetarët. Është shumë e rëndësishme t'i durojmë edhe këto pak javë që na kanë ngelur për ta përballuar këtë epidemi. Gjë e mirë kjo e fundit që sapo thatë doktor, po ndërkohë për të rikthyer dhe për të prekur pak situatën dhe pse jo shifrat. A kemi në një mesatare testimesh aktualisht që po bëhet nga institucionet tona mjekësore dhe spitalit? Më pyesni më shumë të lutem për gjendjen e pacientëve në spital, sepse shifrat e testimeve, ja u thash përqindjen e pozitivitetit, numrat, ato që di dhe unë, sepse dhe unë, një lloj si juve, marr informacionin zyrtar nga Ministria e Shëndetësisë, po i dëgjoj edhe në media, ajo që di të them dhe vazhdoj të këmbgul është unë kam qenë, jam dhe do të jem konsekuent në një sugjerim. Jo testime për depistim. Depistimi dhe depistimi shërben statistikave. Ne duhet mos të gjurmojmë çdo rast për të testuar rastet e kontaktit të afërt, për të parë realitetin, pra ku jemi me personat e kontaktit, sa prej tyre janë infektuar dhe si mund ta ndërpresim më mirë zinxhirin epidemiologjik. Pra si mund të kufizojmë rrezën e shpërndarjes së sëmundjes. Ky është mendimi im definitiv sa i takon testimeve. Në Itali, doktor Pipero, është bërë një prognozë që pas javës së 3 të muajit prill do të fillojë të bëhet një zërim siç ndodhi pak a shumë dhe në Kinë. Kemi ne një prognozë nga epidemiologët tanë, duke qenë se shqetësimi është dhe i madh, ju e përmendët disi pak më herët bisedës tonë. Unë mendoj që java e 2 e prillit neve do ta gjej do thosha në një kurb që nuk rritet më, pra një kurb të sheshtë ose në thyerjen e saj, pra besoj pak më herët se Italia. Ndërkohë, duke qenë se përmendët dhe Italinë, drejt vendit fqinj u nisën 30 mjek dhe personel mjekësor që për të shkuar në ndihmë shtetit fqinj që po kalon një situatë shumë të keqe, referuar dhe shifrave. Jeni ndjeni se për çfarë personeli bëhet fjalë, pra profilin e tyre?
Është lajmi më i mirë që ka marrë këto ditë, krahas edhe lajmeve të tjera, natyrisht siç është shërimi i pacientëve ndjerë nga spitali, bindja e qytetarëve të me radhë. Në dienin time ka qenë një ekip kompleks me personel shëndetësor, mjek, infermier e të tjerë, pra ishte një gjë shumë e mirë e bërë në kohën e dur, në vendin e dur dhe ndaj një vendi që nuk është vetëm vend mik, po ku jetojnë edhe 500-600.000 shqiptarë, ndoshta më shumë, pa ishte një gjë jashtëzakonisht e mirë. Edhe është gjë shumë e mirë, është për t'u përshëndetur. Ndërkohë, a janë nënshtruar ata tamponimit përpara nisjes? Keni një informacion të tillë? Po, ju lutem mos më pyesni për këtë gjëra, sepse ju thash, më pyesni më shumë për çka ndodh në spital, por ju garantoj që janë marrë të gjitha masat që në Itali të vëmë dhe të ndihmojmë për të shëruar koronavirusin, jo për të çuar koronavirusin nga Shqipëria. Ka patur, marr shkas dhe nga disa raportime të mediave italiane që personeli që ka vajtur në ndihmë ka patur një mungesë dokumentacioni, pra thënë më saktë profilin e tyre dhe ku mund të jenë më shumë në ndihmë. Nuk kam dieni dhe nuk kam koment. Unë ju falenderoj që gjetët kohën për të bërë këtë bisedë bashkë dhe për përgjigjet që dhat, doktor Pipera. Faleminderit juve. Dhe një urim për ditën botërore të mjekëve. Faleminderit, e kisha harruar fare. Eci mëtej me të tjera informacione, qytetarët nuk kanë mundur të marrin autorizimin për lejen për shkak të mos funksionimit sistemit. Daniel Shima, zëvendës drejtori i AKSH-is, pranon për A2CNN problemet me portalin i Albania, çka sipas tij ka sjellë edhe mungesën e ofrimit të shërbimeve. Autorizimi nga platforma i Albania duhet të ishte mënyra më e thjeshtë për të dalë nga shtëpia në kohën e koronavirusit, por duket se një pjesë e mirë e qytetarëve nuk mundën të bënin pazaret e planifikuara për shkak të mos funksionimit të sistemit. Pranë redaksisë A2CNN kanë bërritur 10 ankesa që dëshmonin pamundësinë për të marrë këtë autorizim. Daniel Shima, zëvendës drejtori i Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, ka pranuar për A2CNN se sistemi ka shfaqur probleme. Ka pasur vonesa në dhënien e ndihmës së qytetarëve, ka pasur shumë aplikime nga pensionistë, një fashë nuk duhet aplikonte, normalisht aplikimet janë refuzuar, kjo ka sjellë ngarkesë të sistemit, gjë që nuk ishte parashikuar më parë. Ajo që ka ndodhur është që ka dhe shumë aplikime nga qytetarë që jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë, të cilët aplikojnë për veten e tyre, gjë që jo vetëm është e papranueshme, e palogjikshme, por është edhe mbi ngarkesë e pajustifikueshme e sistemit dhe e paparashikuar më parë. Por A2CNN mëson në rrugë jo zyrtare se problemet në platformën i Albania vinë si rrjedhoje mungesës së kapaciteteve të sistemit, i cili nuk është parashikuar të përballojë një fluks të tillë aplikimesh që ka sjellë shërbimi i ri përmes portalit. Shima tha se specialistët pranë Akshit po punojnë për përmirësimin e infrastrukturës së platformës. Për ditës djeshme jemi në përmirësim të infrastrukturës së sistemit, në rritje të kapaciteteve, për të marrë parasysh dhe për të marrë përsipër çfarë do lloj skenari që po na vjen çdo orë në vijim. Kërkojmë mirëkuptimin e tyre, por duke qenë se vonesa është shkaktuar në dhënien e ndihmës, janë edhe ndaj atyre qytetarëve që kanë harruar fjalkalimin dhe nuk kanë as akses në emailin e tyre apo në numrin tyre të telefonit të vjetër që kanë pasur në momentin kur kanë bërë regjistrimin e tyre në portal. Rregulli i ri i qeverisë për të dalë nga shtëpia vetëm me autorizim ka hyrë në fuqi prej ditës së hënë dhe është funksional vetëm për zonat urbane. Leje mund të marrë vetëm një person i familjes për nevojat bazike si ushqimet apo ilaçet, ndërsa përjashtohen nga ky rregull pensionistët, të cilët nuk duhet të lëvizin nga shtëpia. Me masat shtesë për lëvizjen e qytetarëve është shtuar dhe numri i forcave të rendit të cilët kontrollojnë qytetarët nëse janë pajisur me leje për të kryer pazare. Kryesisht, dyndjet e qytetarëve vijnë re pranë supermarketeve apo furrave të bukës, ndërsa sot nuk mungoi as trafiku i automjeteve në rrugë. Ndjekim vëzhgimin e kolegut Julian Kasapi. 24 orë pas ndryshimit të masave për lëvizjen e qytetarëve, kryeqyteti nuk kishte ndryshim nga ditët e mëparshme. Madje as trafiku i automjeteve nuk njohu paksim. Tek pazari i ri ndonse nuk ishte më radhë të gjata, i vetmi shqetësim për qytetarët mbetet fasha orarit prej 60 minutash leje. Shumë prej tyre nuk mund të bëjnë çdo shpenzim brenda këtij orari, pasi duhet të kujdesen dhe për familjarët e tyre që janë pensionistë. A është e vështirë të respektosh fashën e orarit? Sigurisht, duhet të bëjmë vrap, duhet të organizohemi, do të thotë në të njëjtin dyqan duhet të imagjinosh të marrësh sa më shumë produkte, të evitosh radhat. Sigurisht që është e vështirë, megjithatë kush është më i ri duhet të ndihmojë ata që janë më në nevojë.
Ju ka ndaluar policia? Ende jo, fatmirësisht. Jo. Sot është dita e parë, jo, sot është dita e parë që po dalim, kështu që shpresoj që të mos e thyej. Përsa i përket aplikimit për lejen, sipas tyre gjithçka ishte e thjeshtë. Jo, absolutisht jo. Shumë kollaj. Çova mesazh me SMS. Po, çova mesazh, sot mëngjes më erdhi mesazhi. Dje çova. Absolutisht jo. Gjëja më e mirë që e bën me bllokim bilet. Sepse ndryshe nuk merr vesh bilet. Në total në portalin i Albania aplikuan më shumë se 54.000 qytetarë. Fashat e orareve më të përzgjedhura ishin ato të orës 9 dhe të orës 10, me më shumë se 26.000 leje të dhëna. Posta shqiptare është ndër institucionet që po merr më shumë vëmendje gjatë këtyre ditëve për shkak edhe të detyrave që janë caktuar këtij institucioni, por për më shumë detaje ne do të kuptojmë nga drejtori i këtij institucioni, drejtori i Postës Shqiptare, zotin Lajër Dure, të cilin siç e kemi komunikim të drejtë për drejtë me ne. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit e ju që më jepni këtë mundësi të komunikoj. A ka nisur zoti Duraj shpërndarja e pensioneve këto ditë? Është një çështje shumë e ndjeshme ditëve të fundit. Çfarë protokolli specifik është ndjekur për situatën ku jemi? Në fakt këto ditë ka mbaruar ndarja e pensioneve të muajit mars. Për 2 ditë ISSH-ja do jetë në një lloj ristartimi të sistemit, do llogariten dhe ndihmat shtesë dhe do fillojmë pas nesër nga shpërndarja e pensioneve për muajin prill. Pra Posta Shqiptare e ka realizuar misionin e saj pothuajse 100%, sepse dua të bëj me dije që në sportelet tona marrin pension 609.000 pensionistë. 20% të cilëve nuk e marrin pensionin në mënyrë të përmuajshme, për arsye të emigracionit apo të faktit që banojnë diku tjetër, ndërsa pjesa tjetër për rreth 500.000 që janë, si thua, klientët normal, tashmë kanë marrë pensionin. Si është bërë ndarja e listave apo emrave? Po ju pyes pak në detaje më shumë teknike. Ka një përzgjedhje si po bëhet në gjithë këtë situatë? Sigurisht. Patjetër që ka një përzgjedhje dhe faleminderit që më jep mundësi që ta sqaroj. ISSH-ja e cili është institucioni i përgjegjës për pensionet, ka një listë rigoroze, e cila fillon në datën 1 të çdo muaji dhe është bazuar kryesisht nga dita e daljes në pension. Pra kush ka dalë më herët në pension e merr datën 1, pastaj merr radhë datën 2. Pra është një traditë tashmë në sportelet tona, të cilën ne do ta respektojmë edhe gjatë muajit prill me ndarjen e pensionit në shtëpi. Thash, bëhet fjalë për jashtëzakonisht shumë pension, 500.000 dhe patjetër do ketë vështirësi, kështu që kërkoj dhe mirë kuptimin e medias. Dua të marr pak nga koha e çmuar që ju më jepni, për sqaruar një rast që sot është bërë kështu viral në media. Është një rast i një zonje pensioniste në Vlorë, që ankohet që nuk ka marrë pensionin, pi ujë me sheqere, e cila ka ngjallë vërtet reagime, sepse ne jemi të ndjeshëm ndaj këtyre rasteve. Do të sqaroj që nuk është fakt e vërtet, zonja ka marrë pensionin në datën 3 mars, por ndoshta ka pas parasysh për pensionin e muajit prill. Shpejt i vjen data 3, kështu që ajo do marrë pensionin e muajit tjetër, por që nuk është lënë nga ana jon pa i dhënë pensionin disa nisë fjalë. Pashte në disa media prestigjioze ishte një nga lajmet kryesore, kështu që më jepet mundësia që të përdor televizionin tuaj për të përgjigjëstuar këtë rast. Ndërkohë, a është e mundur, zoti Duraj, të dërgohet të gjithë pensionistëve pra pensionin banesë, duke qenë se është dhe problemi ekzistues prej shumë kohësh i sistemit adresave? Ka patur probleme në lidhje me këtë? Me thënë të drejtën, ne kemi një traditë shumë të mirë. Rreth 170.000 pensionistë preferojnë pensionin në shtëpi, pra kanë vite. Kështu që është rreth 1/3 atyre që aktualisht e marrin. Ngelet 1/2 dhe është një numër vërtet i madh, por fakti që prej datës 10 ne kemi shpërdar qindra mijëra pensione në shtëpi, më bën shumë optimist se do t'ja dalim. Duhet që pensionistët, sepse fatkeqësisht ende Shqipëria nuk ka një adresar zyrtar ku secilit ketë adresën saktë, një libër që edhe ne si post i referohemi. Megjithatë, fal ndihmës që kemi marrë, ne kemi pothuajse një sistem adrese të saktë pensioniste. Megjithatë, është shumë e rëndësishme që ata të kontaktojnë me Postën Shqiptare nëpërmjet numrave të tanë telefonit për të përcaktuar me detaje më të saktë adresën dhe të mirë kuptojnë postierët tanë. Se të ndash një pension është një proces, nuk është postar, nuk është një objekt postar pensioni. Ai do numërohet, do firmoset, qoftë kur merret në sportelet tona tek përpunuesit apo sidomos kur dorëzon pensionistëve. Kështu që ata vërtet lodhen dhe janë në vijën e parë të luftës. Fillojnë punën në 7 mëngjesit dhe mbarojnë deri në 4, sepse ne kemi një leje speciale për të operuar deri në atë orë. Kështu që do drejmë kuptimin e pensionistëve dhe shfrytëzimin e kanaleve tona të komunikimit për të saktësuar adresat e tyre.
Janë rreth 50 numra në dispozicion. Nga sa keni parë gjatë këtij muaji, a mendoni se është mirë kuptuar e gjithë kjo mënyrë pune nga pensionistët, çfarë paqartësish ka nga vrojtimet që bëni ditë për ditë? Po, jo të gjithë pensionistët janë, le të themi, të lidhur me mediat sociale dhe me reklamat dhe me fakti që njoftimet tona. Është një pjesë e vogël, fatmirësisht, që nuk ka ende njoftimet e dura. Megjithatë, ne shqiptarët kemi këtë të mirë, jemi të lidhur me njëri tjetrin komunitet dhe e gjejmë mundësinë e komunikimit. Deri tani janë shpërndar 470.000, 75.000 në mos gaboj, nuk jam i sigurt këtë sekond, sepse shifrat updatohen, që do të thotë pothuajse 95% e pensionit normal. Kështu që të gjithë ata që kanë dashur e kanë marrë. Megjithatë, është një kategori pensionistësh, të cilët na kanë krijuar një lloj ngërçi të vogël, sepse çdo pension merret në zonën ku ti ke gjendjen civile. Dhe ndodh që një pjesë pensionistësh për arsye të ndryshme banojnë në Tiranë dhe kanë gjendjen civile, le të themi, në Durrës, ndoshta një pjesë e atyre që u postua nga tërmeti. Për këta pensionistë është shumë e rëndësishme të kontaktojnë pra zyrave tona për të saktojnë adresën e tyre, sepse zyrtarisht për ne ai është pensionist në bashkim tjetër dhe vetëm atje mund të merret pensioni. Por ne kemi një procedurë që quajmë keshi në shtëpi, cash to cash delivery, që mundson dhe këtë gjë. Rreth 1200 pensionistë kanë përfituar nga kjo gjë, megjithatë ka ende të tjerë që janë duke saktësuar adresën e tyre, por që gjithë ngërçi ishte për muajin mars. Prilli besoj do jetë normal. Është një numër i lartë ky, siç po thonin, pra që shfaqin problemin e gjendjes civile dhe banesës reale? Po të nisem me statistikë është i papërfillshëm, por ai është një pensionist dhe për ne është shumë i rëndësishëm. Edhe një pensionist është numër i lartë për ne. Ndërkohë, si do t'i kryejnë këta, pra kjo kategori sociale, pensionistët, si do t'a bëjmë pagesën e energjisë dhe të ujit? Po ofrohet kjo gjë, besoj, në sportelet e postës? Ne kemi një patjetër, sepse posta... Ndërkohë kemi dhe thirrjen për të evituar radhat, pra është situatë shumë delikate. Radhët duhen evituar, detyrimet dhe pagesa utiliteteve patjetër që do të bërë, e OSHE-s, e ujit, pa diskutim, e Altelecomit që është dhe ai një klient jon, por tatimet patjetër janë shumë utilitete që paguhen në postë. Ne kemi bërë një format standard, i cili në muajin prill do ofrohet pensionistëve, ku nëse ata do shprehin vullnetin e tyre, do mbahet nga pensioni dhe detyrimi ndaj shtetit të drita, ujë dhe telefonie. Ndërkohë, me pakot postare, çfarë po ndodh? Vijon shërbimi normalisht? Ka patur vonesa nga prardhin e pakove nga shtetet tjera për shkak të situatës? Pa diskutim, sepse transporti ajror i pasagjerëve, të cilët avioni ishte dhe kargo, në këtë rast shërbente për dëgjem e pakove, është pezulluar, megjithatë kompanitë postare kanë gjetur forma të tjera të vijimit të pakove. Kryesisht, vetëm pak vende nuk vijohet me dërgesa e pakove, por në shumicën ka. Nuk është pako e zakonshme, është EMS ose SEM, që kemi në dy nga shërbimet, ose posta rekomande, pra është pak më shtrenjtë se posta normale, sepse i tillë është dhe trafiku dhe vijimi i pakove, që na kushtozon të operojmë vetëm me dy forma, dhe jo me atë të lirën, po ta quajmë. Zoti Laer Duraj, unë ju falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam bashkë. Falenderit dhe edhe njërë falenderit për mundësinë që më jepni dhe shpresoj shumë dashamirësinë e medias për të na lehtësuar në punën tonë të përditshme. Falenderit. Faleminderit juve. Kjo situatë duket se më e vështirë është edhe për familjet me pamundësi ekonomike dhe ato të pastreja ku rrezik nuk është vetëm koronavirusi. Çifti bashkëshortëve Bica në Labinot Fush në Elbasan jeton me vetëm 5.000 lekë në muaj ndihmë ekonomike dhe nuk mund të sigurojë ushqim apo ilaçe. Bashkëshortët apelojnë për ndihmë pasi u rrezikohet jeta edhe nga kafshët e egra që u futen në banesën e rënuar. Nga kushtet, nga hallet, nga fëmijët që kemi në këtë gjendje, nuk mundem të përballoj më. Pa shtëpi, pa të ardhura, pa ilaçe, të sëmurë dhe në izolim. Kjo është drama e bashkëshortëve Bica në fshatin Labinot Fush të Elbasanit. 5.000 lekë të reja nga përkraje sociale, borxhet dhe ndihmat me ushqime që ka marrë nga pushteti lokal, janë të ardhurat e këtyre bashkëshortëve, të cilët janë në kufijtë e mbijetesës. Shumë e vështira, vetëm Zoti e di me. Plus në këtë kohë që jemi me këtë situatë që është gjithë bota në një grip,
Ne jemi akoma më keq se nuk kemi asnjë të ardhur, asnjë mundësi. Ne jemi të izoluar, të bllokuar komplet. Vetëm 50.000 lekë asistencë marrim, çfarë do bëjmë më i pari me ta të paguish ujtin, dritat. Çfarë bën ti me 50.000 lekë? Dritat, ujtin, as ilaçe nuk marr, as bukë sun ham, as bukë thatë sun nxjerrim me 50.000 lekë. Sikur të mos mjaftonin kushtet e rënda shëndetësore dhe ekonomike, familjes Bica ju shkatrua edhe banesa nga tërmetet e vitit të kaluar, dhe tani kanë frikë edhe nga egërsirat e natës. Është i qikë vjetërsia që është, ka shumë vite që është ndërtuar. Dhe pasojat e tërmetit njëra pas tjetrës, dhe në këtë gjendje ka arrit sot shtëpia ime. Më dha një çadër, po vjet që mos gaboj, se bite shiu komplet mrena, e vuna në qati, ma ngrejti era, ma flëtëroje qavi, e bani cop-cop, pasaj as hynin punë ma. Tu ka hynë 2 herë riu. E kam pa vetë se hapa derën që është duke thuj kamë duke utorin një mylla derë më shpejt doli në muri që është shem dhe i ku andej. E ne kam frikë se banjën e kam jashtë, kam frikë se të në hajë natën. Shpresën tani e kanë tek kryeministri, të cilit i apelojnë për ndihmë. Nëse nuk na mbron kryeministri që e kemi si baba, ne jemi të vdekur. Shpresat dhe i kemi se i me këte kemi. Në ne. E ne kemi shpresa, është si puna fëmijës që pret nga babaj dhe populli pret nga kryeministri. 10 pensionistë nuk i kanë zbatuar urdhrat e izolimit. Në Korçë të moshuarit thonë se nuk kanë asnjë person që t'i ndihmoj për të bler ushqimet apo ilaçet. Nga bashkia ndërkohë nuk ka ardhur asnjë ndihmë, edhe pse ata thonë se kanë regjistruar emrat. Masat e reja të vendosura për izolimin duket se nuk janë respektuar në qytetin e Korçës, veçanërisht nga shtresa më e rrezikuar nga koronavirusi, ajo e pensionistëve. Edhe pse urdhri është që kjo shtresë të mos dalin fare nga banesa, shumë prej tyre kanë qenë rrugëve të qytetit juglindor, duke kryer pazaret dhe duke bler ilaçe. Disa shprehen se nuk din të bëjnë aplikimet online, ndërsa të tjerë shprehen se janë të detyruar të dalin, pasi nga bashkia nuk ka ardhur asnjë ndihmë, edhe pse kanë regjistruar emrat. Jeton vetëm? Vetëm me prakën të sëmur jemi 3 orë, pero nga keq ata. Vate në bashkë me kam regjistruar emri nuk vinë. As për ndihmë, as për qysh, ti do të daloj. Kush do të daloj? Duhet të rish brenda në banesë thuhet. Vetë ti sill bashkia ato. Kam aplikuar, atë vemi Ka ardhur askush. Çfarë të bëj unë? Me çfarë të bëj? Ku të bëj të malej që të dal unë? Bashkia thotë që do t'ju vinë punonjës dhe do të blejnë ushqimet për ju. Për ne? Që nuk dilni dot nga shtëpit. Ka ardhur njeri nga bashkia? Fare nuk ka ardhur njeri. Fare nuk ka ardhur njeri birinës. Si do t'ja bëni edhe ditët në vim të dilni pa leje ju? Po pa leje të s'kam ku? Ku të bëjte? Ku? Bashkia ka thënë që duhet të vinë. Bashkia ka thënë? Bashkia e gjuan bashkisë të tha në fje, kam 2 muaj, tha, po pension nuk mos e një shpita. Bashkia lave të bukura dhe... Dhe rezikoni të gjobitemi. Po gjobitën, ja, mbajni dhe pension që kemi marrë. Vetë me gruan jemi të 2. Pensionistë të 2? Pensionistë të 2, s'kemi asë njeri, kemi 16 vjetë vetëm. Po, unë nuk di ta nxjerrë në telefon, edhe janë detyruar tash mor ato do e keni në shtëpi. Këtë pa lejë domethënë. Po pa lejë se Ditari numrin. Ato si thotë live, po ku mos digje fare një. Aktualisht në qytetin e Korçës, numri të infektuarve me koronavirus është 14 persona. Deputetët janë rikthyer sot punës nëpër komisione duke u mbledhur online. I pari ka qenë Komisioni i Shëndetësisë që pas diskutimeve miratoi në parim dhe tërësi 3 akte normative të qeverisë që lidhen me masat e marra në përballimin e situatës nga pandemia COVID-19. Paralelisht me punën në komisione, deputetët janë edhe në terren për të ndihmuar elektoratin e tyre. Dyert e Kuvendit të Shqipërisë janë kyçur, por kjo nuk është një pengesë që ligjvënësit të mblidhen për të ushtruar funksionet e tyre. Gjatë ditës së sotme është zhvilluar mbledhja e parë online e Komisionit të Shëndetësisë, i cili ka kaluar aktet normative që lidhen me masat që ka ndërmarrë qeveria kundër përhapjes së COVID-19. Përmes platformës Webex, deputetët po diskutojnë dhe miratojnë virtualisht aktet e ndërmarra nga qeveria. Bëjmë mbledhje me komisionet, unë jam në fakt 2 komisionet ekonomisë dhe politikës jashtme, dhe të 2 komisionet kemi kryer disa mbledhje. Puna vazhdon si për komisionet parlamentare, por edhe me prioritetet e tjera që kemi si vend me aspirat pra për të futur në Bashkimin Evropian.
Paralelisht me punën si antar të komisioneve, ligjvënësit janë zhvendosur gjithashtu në terren për t'i qenë pranë qytetarëve në zonat e tyre elektorale. Deputeten opozitare Rudina Hajdari e gjejmë në zonën e saj elektorale në Laprak. Prej ditësh po shpërndan personalisht paketa ushqimore për familjet në nevojë apo të mëshuarit që nuk mund të bëjnë vetë pazarin si pasojë e masave të qeverisë. Thjesht po bëj detyrën time si deputete, po mundohem me aq sa ka mundësi nga ana ime ekonomike për të siguruar disa ndihma të vogla për familjet që jetojnë në këtë zonë. Po mundohem pak nga pak 5 familje në ditë. Nuk është një numër i madh, por është një numër i konsiderueshëm, sidomos kur bëhet fjalë për disa familje që janë pa një mbështetje financiare. Edhe socialisti Ervin Bushati po ndihmon me ushqime në zonën e tij elektorale. Në njësinë bashkiake numër 8 ku unë jam si deputet, kemi shpërndarë ndihma, i ndihmojmë të moshuarit, ka grupe të cilat në mënyra dhe në protokolle tërësisht të vendosura qartë nga OBSH-ja dhe nga Ministria e Shëndetësisë qëndrojnë pranë njerëzve pra. Por deputeti këmbgul se ndihma duhet të vijë sipas protokollit dhe të mos kufizohet tek vullneti i individit. Në asnjë mënyrë të mos mendoj një njerëz që do të ndihmojë që ta bëjë në mënyrë personale. Duhet të kalojnë nëpërmjet autoriteteve. Patjetër nëpërmjet Ministrisë së Shëndetësisë dhe Bashkisë apo njësive bashkiake në të gjithë Shqipërinë. Deputeti Andi Përmeti thotë se familjet në nevojë dhe pensionistët janë kategoria që i është drejtuar më shumë për të vënë në lëvizje institucionet vendore për ndihmë. Ai apelon për më shumë vëmendje për moshën e tretë. Problemi është që ky kujdes duhet të jetë i përditshëm. Këta pensionistë nuk kanë mundësi financiare të bëjnë pazar dhe të blejnë ilaçe për 1 muaj ose për 2 muaj. Këta pensionistë bëjnë pazar ditë për ditë. Këta blejnë nga pak, aq janë mundësitë e tyre. Për këtë arsye ne duhet kujdesemi domosdoshmërisht bashkitë në prioritet të identifikojnë të gjitha pensionistët dhe të shkojnë ditë për ditë në ndihmë. Ndryshe ata nuk do mbijetojnë dot. Ligjvënësit i bëjnë thirrje qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi për të mos lejuar përhapjen e virusit. Eurokomisioneri për zgjerimin Oliver Varheli ju drejtua me një video mesazh popullit shqiptar ku e përgëzon atë përhapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Varheli garanton se Komisioni Evropian do të vijojë të jetë përkrahas Shqipërisë si në luftën kundër koronavirusit, ashtu edhe për ndërtimin nga tërmeti 26 nëntorit. Dear citizens of Albania, the coronavirus pandemic is an unprecedented global crisis for citizens, societies and economies. The European Union is currently working intensively on how to help our closest partners, like your country, to tackle the impact of this crisis. Solidarity and cooperation are needed. Despite the difficult times, it is a historic moment for your country. The EU agreed to open accession negotiations with both Albania and North Macedonia and to endorse the Commission's proposal for a revised enlargement methodology. You should be proud of what you have achieved. It marks a milestone on your EU journey. I expect the authorities will continue advancing the necessary reforms, in particular in the area of rule of law and other fundamentals, which will be the first area on which we will open the accession negotiations. We did and do stand by the Albanian people in its reconstruction efforts after the earthquake, as well as in addressing the coronavirus crisis. Për të mbrojtur në mënyrë efikase nga koronavirus, studiuesit në mbar botën kanë zhvilluar kërkime të shumta rreth jetëgjatësisë së COVID-19 jashtë organizmave të gjalla. Vendet nga të cilat njerëzit rrezikojnë më pak të infektohen janë materialet poroze, duke përfshirë këtu edhe rrobat. Nga studimet e shumta që po kryen javët e fundit mbi karakteristikat e koronavirusit, një nga më të rëndësishmit është ai i jetëgjatësisë së tij jashtë organizmave të gjallë. Një dhënteje e rëndësishme duke menduar se jeta jonë është një shumatore prekjesh, kontaktesh dhe aksionesh kundër veprojmë me pajisje të ndryshme. Studiuesit kanë përmbledhur fazat e jetëgjatësisë së koronavirusit në disa periudha të caktuara, deri në 3 orë. Me sa dihet deri më tani, ky është harku kohor në të cilin koronavirusi mund të mbjetojë dhe të infektojë në formën e spërklave, edhe pse nuk kemi ende prova që një kollitje vetme mund të shkaktojë infeksion. Deri në 72 orë, studimet tregojnë se koronavirusi mund të mbjetojë në sipërfaqet e forta dhe të shndritshme deri në 3 ditë. Këtu futen të gjitha objektet plastike, ato me xham, si edhe materialet metalike si inoksi dhe çeliku. Ndërkohë koronavirusi nuk parapëlqen objektet me përbërje bakri, element nga i cili zhduket pas vetëm 4 orëve.
Virusi e humb forcën e tij me kalimin e orëve, por është mirë të mos preken materiale të tilla në ambiente publike dhe në qoftë se kjo ndodh, të mos preket fytyra përpara se të lahen mirë duart. Deri në 24 orë, materialet poroz, si letrat, kutitë e kartonit, por edhe rrobat, shpesh herë mendohet se i mbajnë papastërtitë më tepër, por e vërteta është që nuk e favorizojnë virusin që zhduket pas një dite nga këto sipërfaqe. Gjithsesi edhe në këto raste mbeten këshillat e thëna për materialet plastike. Jetë gjatësia e virusit që ka prodhuar pandemin përkthehet normalisht në një seri normash që mund të merren në përditshmërinë tonë edhe kur ajo është e kufizuar. Kur shkoni në dyqan, mbani gjithmonë me vete produkte antibakteriale. Jo të gjitha dyqanet e kanë në dispozicion të klientëve. Kur paguani edhe pse materiali plastik i kartës së kreditit mund të mbajë gjatë virusin, sërish është e vështirë që të preket nga njerëz të tjerë dhe këshillohet kundrejt kartmonedhave dhe monedhave. Ushqimet në kuti nuk kanë probleme edhe po u dezinfektua pakoja, ndërkohë që rekomandohet që frutat, edhe ato që qërohen, të lahen shumë mirë përpara konsumit. Në dyqanet që kryejnë shërbim në shtëpi, preferoni paketimet poroze, pra me karton apo letër dhe jo pakot plastike, duke shmangur sa të jetë e mundur personat që ofrojnë shërbimin dhe që hynë në kontakt me shumë njerëz. Kini kujdes me gjeste që nga momenti që kryeni në mënyrë automatike, nuk mendohen si të rrezikshme. Butonat e ashensorëve, mbajtëset metalike, aparatet e tharjes në banjot publike janë të gjitha potencialisht të rrezikshme. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë ditar special kushtuar koronavirusit. Këto ditë vetë izolimi dhe distancimi social janë të vështira edhe për fëmijët me aftësi ndryshe, por edhe prindrit e tyre. Mungesa e terapisë është mjaft problematike për fëmijët me sindromën Down dhe autik, ndërsa kufizimi i orareve sjell vështirësi tek prindrit e tyre, veçanërisht atyre në pension. Arturi e ka më të vështirë se fëmijët e tjerë për të kuptuar përse nuk mund të dalë jashtë shtëpisë. Sindroma Down nuk e ka penguar deri më sot të ketë një jetë aktive. Është i mërzitur, po dhe nuk e koncepton tamam arsyen e mbylljes, sado që t'ja shpjegosh. Sepse do kryesisht insiston të dalë te porta. Terapia për të cilën ka nevojë është e jetë e vështirë të zhvillohet online, njësoj si mësimet e klasës së dytë. Punon me terapistet, në njerë mërzytet edhe i thot mbylle, se nuk dua, mbas 5 minutash duhet i bjem prapë që tash jemi okej dhe ne do të fillojmë. Ky nuk është një problem që hasin vetëm prindrit e Arturit. Është një terapi individuale, është një terapi e drejt për drejt, ku terapisti ndërvepron në bazë të situatave të caktuara dhe aty brenda përfshihen një konglomerat gjërash të cilat është e pamundur që të zhvillohen online. Ne jemi munduar në fakt që ndoshta ta eksperimentojmë tek disa fëmijë me disa programe të avancuara tek ta, mirë po ishte e pamundur. Këto ditë vetë izolimi dhe distancimi social janë të vështira edhe për fëmijët autik, si edhe prindrit e tyre. Ai nuk e ndjen fare, ai është i lumtur. Është një rast atipik, rasti idealit tim. Por shumica, dërmuesit e them, dhe këto jam gati i bindur 100%. E prindrit me fëmijë autik vuajnë. Sepse do t'i çojnë në një qendër, do t'i çojnë diku, do t'i dalë nxjerrin të shëtisin, të marrin ajër. Kufizimi i orareve të lëvizjes rëndon akoma më shumë i prindrit e fëmijëve me sindromën Down dhe atyre autik. Ne jemi 2 pensionistë edhe një fëmijë me handikap mendor, për që ka moshën mendore ka 3 vjeç e gjysmë, që nuk mund dalit bëj pazare. Unë nuk e di si të bëj. Tani ju më dhat mundësinë dalit bëj pazare. Duhet t'ja lej një çik përgjegjësinë djalit dhe vajzës apo të largohem unë? Në shenjë proteste kundër qeverisë, do të heq këtë maskën siç duke ndjekur shembullin e ndritur të zotit kryeministër, që ju vërsula asaj zonjës plak në rrugë, si të ishte një ujë që i vërsuli një qengji, dhe do them po ndjek shembullin e kryeministrit. S'kam doreza dhe s'kam maskë. Nga qeveria kërkojnë më shumë vëmendje, ndërsa lodhin shtesë ka kush ua kompenson me dashuri. Unë personalisht them sindromi dashurisë, sepse pas një dite shumë të lodhshme, shumë e sfilitur, kthehesh e puth, ose të puth dhe t'i kur je me nerva, mos të them që dhe kur të rrëshqet në i pikloti fillon edhe ta fshi, edhe t'ulet në prerë, sigurisht i haron të gjitha.
Pandemia, si shumë aktivitete të jetës, gjatë kësaj periudhe ka ndikuar edhe aktivitetet sportive të fëmijëve me aftësi të kufizuar intelektuale. Në vendin tonë, prej më shumë se 2 vitesh, është aktiv projekti SOA, Special Olympics Albania, veprimtaria të cilit është ndikuar gjithashtu nga pandemia dhe masat e izolimit. Roland Hysi, drejtori kombëtar i këtij projekti, është në komunikim të drejtë për drejtë me ne për të biseduar për këtë temë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për mundësinë, për ftesën, edhe përshëndetje të gjithë atyre që kanë mundësi të na dëgjojnë ose të na shikojnë. Landit, falenderoj që gjetë kohën dhe ti për të biseduar me ne. Doja të pyesja si fillim, si veproni në projektin që keni, që udhëhiqni, si veproni në një situatë normale dhe si po veproni këtë situatë? Okej, faleminderit për pyetjen. Para se të jap një përgjigje, lutem lejo të jap dy citime, 2 kota, që e para është madhështia e një kombi matet, me faktin dhe mënyrën se si ne i trajtojmë më të dobtit apo personat që janë në nevojë. Dhe shprehja e dytë që shumë janë të njohur dhe e dinë se për kush persona ka thënë, që është Nën Tereza, është jo secili për nesh mund të bëjë gjëra të mëdha, por të gjithë mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri shumë të madhe. Që të dyja kanë lidhje me njëra tjetrën, pra nuk ka rëndësi se sa i madh apo se sa i vogël je, mjafton që ti të bësh diçka edhe mund t'i gjendesh pranë të gjithë personave. Dhe për të vijuar më pas me përgjigjen tuaj është që organizata Special Olympics Albania ka një aktivitet, duhet të në prill, bën plot 3 vjet që është aktive. Unë kam kënaqësi dhe privilegjin të punoj për një organizatë që është organizata dhe lëvizja më e madhe botërore sportive për personat me aftësi të kufizuar intelektuale, pra jo vetëm për fëmijët, për të gjithë personat me aftësi të kufizuar intelektuale. E kemi bërë të punë në mënyrë vullnetare dhe si që ti jemi kësaj kategorie pranë, është shumë e vështirë, por nuk do ndalesh tek problematika. Aktualisht është shumë e vështirë sepse këta lloj personat me kufizuar intelektuale kanë nevojë për një trajtim që nuk është optimal dhe nuk është më i miri i mundshëm në Shqipëri, sepse dihet që Shqipëria ka problematika të mëdha, por mungesa e çon në regres të gjithë punën e bërë dhe është një punë që siç është një sportist që duhet të jetë në kontakt vazhdueshëm me le të themi një futbollist me topin, me stërvitjen, me stërvitjen fizike, psikologjike etj. Po aq e rëndësishme, ndoshta edhe më rëndësishme është trajnimi dhe stërvitja me personat të kufizuar intelektuale. Mungesa, qoftë edhe për një periudhë shumë të shkurtër, e bën jashtëzakonisht më të vështirë. E thash për mos u ndalur tek problematikat që prindrit dhe familjet mund të kenë të përposë kësaj gjë. Po, ndërkohë, si asistohen ata në këtë periudhë, Landi? Domethënë, ka një program që mund ta quajmë të përshtatur me këto ditë, me këto javë, me këtë situatë? Ka organizata ka 52 vite eksperiencë, është themeluar në 68-ën, organizata Special Olympics ndërkombëtare, ne jemi degë saj dhe ne nuk na duhet që të sforcohemi shumë për sa i përket programacionit, sepse kemi të gatshëm, ne thjesht mjaftojmë ta implementojmë. Kemi bërë një punë shumë të mirë me stafin që jemi, me Endrin dhe Sarin që janë drejtori sportiv dhe presidenti i Special Olympics Albania, po ashtu kemi bërë dhe punë shumë të mirë me bashkinë, me institucionin e presidentit dhe shumë tjera, por këto janë, si thua, aktivitete që janë sporadike dhe nuk janë të shtrirë në kohë. Ajo që ne po kërkojmë momentalisht është që t'i bëjmë sa më të qëndrueshëm dhe të mundur gjithë personat me të kufizuar intelektuale në gjithë Shqipërinë që të kenë mundësi të merren me sport, pavarësisht të thash, sporti është parë si një mundësi që i mban dhe i largon stresin dhe i mban të shëndetshëm. Dhe aktualisht ajo që ne kemi bërë bazuar në një kalendar të Special Olympics, por edhe të asaj që ne bashkëpunojmë me qendrat, është që në të paktën 2 herë në javë këta persona duhet të stërviten në disiplina të ndryshme sportive, të paktën 2 herë në javë. Pra, nëse të stërviten më shumë, është edhe më mirë për shëndetjen e tyre dhe për të afërmit e tyre dhe për gjithë komunitetin. Dhe sa më pak aktivitet, aq më e madhe do të problematika. Ndërkohë ju kishit një kalendar zyrtar eventesh ose aktivitetesh sportive Land gjatë muajve ose javëve në vijim, besoj jeni cënuar këtu. Po, kishim një projekt që ka ngelur pending, një projekt që nisur me World Vision, dhe gjithë projektet e tjera që kishim të planifikuara kanë ngelur dhe janë shtyrë. Kemi javën europiane të futbollit që është në maj, nuk e di se sa do ta mbërrim. Ka dhe plot aktivitete tjera që ndikohen. Por ajo që është e rëndësishme është që përveç se gjithçka ka ngelur pezull deri më tash, është që do ta duhet të rifillojmë punën nga e para, ndoshta edhe më shumë se sa nga e para, sepse e thash, në një moment pauze nuk e ke luksin të
dhe nuk e ke mundësinë të stërvitesh, gjithçka duhet të fillojë nga e para dhe kjo e bën më të vështirë punën. Ndërkohë, uroj të na japësh disa detaje pozitive, Land, është gjithmonë në rrjetet sociale shohim ata hashtagun do ja dalim, po si po ja del kjo kategori? E di që është negative dhe pjesa që shkollat janë mbyllur tashmë, po e zhvillojnë stërvitjen, jepen ushtrimet ndryshme, çfarë po bëjnë? Aktualisht neve po postojmë disa ushtrime që janë dhe është një pjesë e programit që quhet të jetojmë të shëndetshëm edhe në shtëpi. Neve kemi postuar në kanalet në rrjetet sociale, në Instagram edhe në Facebook, të gjitha llojet e ushtrimeve që jo vetëm personat me kufizore intelektuale, por kushdo mund të zhvillojë në kushtet e shtëpisë, nuk ka nevojë për pajisje shumë të mëdha, mjafton të sajohesh me kushte shtëpie dhe mjafton që të disiplinohesh, sepse kjo është ajo që është shumë e vështirë që neve duhet bëjmë tani, është që duhet të disiplinohemi pra të bëjmë diçka që edhe pse nuk e duam, ta bëjmë njësoj sikur e duam. Ushtrimet janë të thjeshta, neve po mundohemi të mbajmë aktiv nëpërmjet ushtrimeve që e thash i kemi shfaqur në rrjetet sociale dhe mbas kësaj uroj që kjo të kalojë sa më shpejt, mbas kësaj uroj që të gjithë personat me kufizore intelektuale dhe sidomos familjarët e tyre të kenë të gjithë ndihmën që i nevojitet. Landi, përpara se të pyes ty personalisht se si po e kalon dhe si po e përjeton këtë periudhë, një mesazh a ke që pasi kjo e gjitha të marrë fund, çfarë apeli do bësh që kjo kategori edhe në normalitet ka nevojë për më shumë suport dhe më shumë mbështetje, por çfarë apeli do t'jepë në këtë rast? Dy CNN, por edhe mediat e tjera kanë qenë motorët, kanë qenë edhe se thua mbështetësit kryesorë të Special Olympics. Unë dua t'i falenderoj nëpërmjet jush dhe të gjithë e kanë bërë dhe e bëj. Të gjithë ne janë gjendur, të gjithë janë shumë të interesuar dhe predispozuar që për çdo herë që neve kemi një lajm ose një diçka për ta përçuar, janë shumë të gatshëm edhe ju falenderoj që na dhat mundësinë për të bërë. Di që shoqëria civile janë diku tek rreth 50 ca organizata të cilat mbështesin dhe kujdesen për personat me aftësi kufizore intelektuale, kanë bërë një letër të hapur kryeministrit, presidentit dhe gjithë personave ose institucioneve përgjegjës. Do t'i lutesh edhe do të kërkoja me shumë këmbgulje që personat me aftësi kufizore intelektuale dhe sporti, duke qenë që neve përfaqësojmë sportin, të jenë prioritet pasi dihen të gjitha benefitet që sporti sjell. Sigurisht e thash, problematikat e familjarëve ose të afërmit të tyre janë të pafundme, por unë do të ndalesha që mbasi ne të kalojmë këtë, siç u detajua në 2 javë i gjithë plani i mbylljes, i izolimit në shtëpi, distancimit shoqëror e tjerë, të hartohet sa më shpejt e mundur një plan që do t'i vinë ndihmë personave me aftësi kufizore intelektuale, por edhe familjeve të tyre. Uroj që apeli jot të dëgjohet nëpërmjet kësaj hapësire informative, Land, po ndërkohë, siç thash pak më herët, dohet të të pyesja, sociologët dhe psikologët po thonë, po na këshillojnë që të ndërtojmë një rutinë të re brenda shtëpive, të paktën ata që po qëndrojnë të izoluar. Ti si e ke ndërtuar këtë, apo je i detyruar të dalësh për në punë? Por unë nuk jam shumë i detyruar të drejtën të dalë për në punë, unë jam një person i disiplinuar, kam vite dhe çdo rutinë e bëj me kënaqësi, nuk e shikoj si barë. Kjo është gjëja më e rëndësishme, plus që mundohem të stërvis dhe kam përshtypjen që deri tani nuk e kam ndier fort çështjen e izolimit, sepse e thash, mundohem që të disiplinoj veten dhe mundohem që të jem pozitiv. Shikoj që kjo situatë do kalojë sa më shpejt. Për fat mirë Shqipëria është në atë kurbën që po rritet me ngadalë dhe unë uroj që ne dalim të gjithë shëndoshë mirë sa më shpejt e mundur. Mundohem që të bëj ato rutinat që kam bërë, për shembull stërvitje nuk kam ku e bëj jashtë, por mundohem që të sajohem me gira këtu në shtëpi. Mundohem të hap, e kam kufizuar pak ushqimin për hir të vërtetës sepse nuk e kam një aktivitet fizik aq të madh dhe nuk nevojitet një sistem kalorish aq i madh. Çuditërisht edhe në mënyrë le të themi natyrale më është ndërprer disi oreksi, nuk kam ndonjë oreks të tmerrshëm. Sigurisht ku kam momente që dua të nuk e neglizhoj, por mundohem të bëj gjëra që më mbajnë mendjen pozitive dhe të mos shikoj momentin tani, po të shikoj një dritë në fund tunelit, por jo aq larg, diçka më afër. Land, unë uroj që mesazhi që dhe në fund të dëgjohet nga shikuesit që po na ndjekin dhe sigurisht falenderoj për minutat që zhvilluam këtë bisedë bashkë. Ishte kënaqësi, faleminderit edhe juve, gjithë mirë.
Është pra e vështirë në këtë periudhë për këtë kategori, sidomos për fëmijët, për të gjetur një rutinë të mirë dhe të jetë më e kollajt dhe më e lehtë paktën për prindërit që kujdesen me këtë kategori fëmijësh, për ata që janë me sindromën Down dhe atë të autizmit. Do të vjojmë dhe në minutat pasardhëse për të folur për këtë situatë, pra për kategoritë e fëmijëve me aftësi ndryshe. Do të kemi një komunikim tjetër të drejtë për drejtë, ashtu siç patëm kënaqësinë bisedonim me Roland Hysin nga Special Olympics Albania, aktivitetet që ata zhvillojnë dhe planet që kanë për të ardhmen dhe se si po e kalojnë këtë situatë. Situata e krijuar ndërkohë në vend për shkak të pandemisë duket se po krijon më shumë probleme pikërisht pra tek këto kategori të shoqërisë që shfaqen me aftësi të kufizuar, janë jo të pakta vështirësitë për një menaxhim të aktivitete për fëmijët me sindromën Down. Siç thash, kemi një komunikim të drejtë për drejtë tjetër. Kam në linjë drejtoren e Jonathan Center, Oreda Kita. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve për vëmendjen. Situata në cilën ndodhemi ju ka diktuar të kërkoni metoda të reja për të realizuar misionin tuaj me këta fëmijë. Çfarë do të veçonit për tyre dhe besoni që do të japin rezultat? Në fakt, ka qenë një çike vështirë. Teleterapia nuk është një gjë e re për shumë vende në Perëndim, por në Shqipëri nuk është që praktikohet. Ne kemi pas diskutime brenda me ekspertët tanë, po dhe me ekspertë huaj atë javën e parë që filloi izolimi. Kemi filluar, mund të themi që deri në 30% të nevojave po plotësohen, me vështirësi. Arturi është një nga fëmijët që ne pam edhe ndjekim, edhe sigurisht që është e vështirë për fëmijët të rrinë për shumë minuta përpara telefonit apo kompjuterit. Shumë nga familjet nuk kanë teknologjinë e përshtatshme, siç është smartphone apo laptop apo tableta, apo dhe akses në internet. Kështu që ka qenë goxha e vështirë, por aty ku kemi pasur mundësi dhe aktivitetet apo ndërhyrja e ka mundësuar, le të themi kurset e pavarësisë, që kurset në shtëpi ndihmojnë shumë për të rinjt, kemi pasur goxha rezultate dhe ka qenë shumë domethënëse në fakt për prindërit dhe për fëmijët, për t'i kaluar ditët pak më ndryshe. Orada, doja t'ju pyesja, vështirësia praktikisht në gjithë këtë situatë, cila është pikërisht mënyra që ju shpjeguat, pra fëmia merr diçka më pak për shkak të mënyrës në cilën i komunikohet apo i jepet diçka për të mësuar? Vështirësitë janë disa. Kur vjen puna tek fëmijët dhe të rinjt, vështirësia më e madhe është që ne do bëjmë regres. Punuam shumë fort ndër vite që fëmijët mos mbaheshin brenda. Edhe sa mirë që mund të dilnin, mund të pranoheshin, mund të ishin pjesë e jetës sociale dhe krejt papritur tani mbyllen, kështu që kalimi në tranzicion për ata vetë do ndikojë shumë në zhvillimin e tyre. Një vështirësi shumë e madhe për ne ka qenë sigurisht mbajtja e stafit të angazhuar. Ne jemi një nga organizatat për cilat Landi foli. Kemi investuar tek ekspert, terapist ndër vite dhe krejt papritur, individët, bizneset që mbështesin punën tonë, për shkak se shërbimet janë gjitha falas, janë mbyllur në shtëpi dhe kanë shumë të vështirë që të na mbështesin që t'i mbajmë akoma këta ekspertë të ingranuar. Kështu që kjo ka qenë një vështirësi shumë e madhe financiare, duke thuar që me pagat e marsit. Një vështirësi tjetër ka qenë qetësia aktivizimi i prindërve. Situata izolimi ka ndikuar shumë të qenë mbyllur brenda me ato impenjimet si të gjithë ne, ndërkohë që terapia online më shumë synon përfshirjen dhe aktivizimin e prindit në aktivitetet e ndryshme që mund të bëjmë me fëmijën gjatë ditës. Edhe shumë nga ne dinë që të qenit brenda ka shtuar disa impenjime që është shumë e vështirë që të fokusohet apo të merret prindi vetëm me fëmijën me sindrom Down për të implementuar atë planin e modifikuar tani më. Sigurisht teknologjia ka qenë një tjetër vështirësi, thash vetëm rreth 30% të përfituesve tanë kanë arritur ta fillojnë terapinë online, shumë prej tyre nuk kanë mundësinë e aksesit në internet.
ka qenë vështirësi për ne duke qenë diçka e re, ka qenë energji edhe përpjekje, shtesë nga terapistët, edhe unë gjej mundësinë që t'i falenderoj, kemi një super ekip që po punon fort, edhe duke mësuar për teleterapinë si një gjë e re, edhe duke organizuar orë online me fëmijët. Praktikisht nga çfarë po ju po thoni, prindrit janë në një pozicion shumë të vështirë, mbase në raport me të tjerët që angazhohen në këtë situatë janë në pozicionin më të vështirë, apo jo? Janë në pozicion shumë të vështirë. Përveç kanë arritur shumë, janë përpjekur shumë, kanë ndjekur shkolla, terapit me shumë intensitet dhe sigurisht që as merakut apo ngarkesës psikologjike që ka shtuar izolim tek të gjithë ne, atyre ushtohet frika që mos fëmia do bëj regres, si do ta ruajnë ritmin, si do mbushet dita, si do krijohet ajo rutinë e re për cilën flasin të gjithë, kur jemi të gjithë në një presion psikologjik të kësaj që po ndodh. Duke qenë se terapia online ka vështirësitë që ju përmendët për shkak të përqendrimit, prindrit a e kryejnë dot të gjithë procesin vet apo kërkon një përgatitje dhe asistencën sigurisht të terapistëve në të gjithë kohën? Seancat ne i kemi përcaktuar tash në bazë të këshillimeve të ndryshme, 30 minutë, disa herë më shkurt se 30 minuta, disa herë më gjatë, varet shumë nga përqendrimi i fëmijës. Në ato minuta terapisti realizon aktivitete me fëmijën duke udhëzuar dhe prindin, le të themi detyra shtëpie, për të vazhduar jashtë orës së terapisë. Kështu që janë vetëm 30 minuta në fakt që prindi ka suportin e terapistit të folurës apo të zhvillimit apo të muzikës, varet nga ora e terapisë, dhe pjesën tjetër duhet të vazhdoj vetë. Dhe në fakt dua ta përmend që prindit kanë qenë jashtëzakonisht të angazhuar edhe po përpiqen fort. Dhe ndoshta edhe kjo i ngarkon shumë, se është diçka e re edhe për ata, i ngarkon me disa ushtrime apo udhëzime shtesë. Por një pjesë të mirë të aktiviteteve duhet t'i vazhdojnë vetë. Ndërkohë, çfarë këshillash jepen, Oreada? Në këto kushte ku jemi, pra në banesë, në shtëpi, dikush mund të ketë një borë, dikush nuk ka, jepen këshilla për aktivitete ose ushtrime sportive? Po patjetër, terapistët e zhvillimit në mënyrë të veçantë japin dhe udhëzime që përfshin lëvizjen, aktivitetet, japin ne kënaqemi ndonjëherë me videot edhe aktivitete që i përfshin të rinj në punët e shtëpisë. Rregullimi i krevatit, shtrimi i tavolinës, edhe për shkak se videon do ta mbikëqyr terapisti dhe do japi këshilla për përmirësime, të rinjt janë më të mobilizuar, kështu që terapisti ka një plan individual që tani është ajustuar, është përshtatur me kushtet në shtëpi dhe vazhdimisht jep këshilla prindit apo fëmijës në varësi të moshës se si mund të realizojë këto aktivitete. Oreada Kita, me shpresën që ditët t'jenë më të mira në vijim dhe kjo situatë përfundoj sa më shpejt, unë ju falenderoj për këtë bisedë dhe informacionet dhe këshillat që përcollet nëpërmjet këtyre minutave. Faleminderit ju për vëmendjen ndaj fëmijëve tanë. Ju përshëndes. Në treg qarkullojnë prej disa javësh edhe maskat prodhuara nga rrobaqepësitë shqiptare, por a janë ato efektive? Kolegja Elona Gjulmi bisedoi me mjek dhe fasone. Ndjekim. Këto janë disa nga maskat që qarkullojnë në tregun shqiptar në një kohë ku koronavirusi është kthyer në shqetësimin kryesor të qytetarëve. Janë ato një përdorimshet farmaceutike që gjenden gjërësisht ose u gjenden nëpër farmaci. Ato shumë përdorimshet, ato të qepura vetë në kushte shtëpie nga zonjat, me mjete rrethanore si napa apo letra të lagura, dhe ata të prodhuara nga fasonat në rrobaqepësi dhe që po përdoren gjërësisht dhe nga qendrat shëndetësore. Drejtuesit e këtyre qendrave konfirmojnë se përdorimi i maskave të prodhuara nga rrobaqepësitë vendase ka kosto shumë më të ulët, ndaj po aplikohet. Gjatë një dite kosto për blerjen e maskave, një përdorimshe në qendrat shëndetësore llogaritet diku tek 20.000 deri në 30.000 lekë, në varësi të frekuentimit të qendrës.
Deri më tani janë rreth 10 kompanitë e fasonerisë që prodhojnë maska për tregun evropian. Një pjesë e tyre u shpërndar dhe spitaleve në vend, por megjithatë, ato nuk janë të certifikuara. Mundet të jenë mbi 10 kompani, të cilët janë aktualisht adoptuar nga kërkesat e klientëve të vetë ndërkombëtar për të prodhuar jo vetëm maska, por edhe veshje të natyrave spitalore, kryesisht gjermane, italiane, ndoshta edhe në një kompani greke, dhe këta të gjithë kanë prodhuar për këto lloj kompanish, por gjithsesi për prodhimin vendas ne aktualisht nuk kemi kompani që prodhojnë në mënyrë certifikuar, sepse drejtoria e përgjithshme e standardeve ka një procedurë krejtësisht fikse për të bërë këtë certifikim. Ndërsa në YouTube, videot për prodhimin artizanal të maskave janë kthyer në trend, sa të sigurta janë ato, të paktën ato që prodhohen në rrobaqepsit vendase. Është brenda gjithë standardeve ndërkombëtare dhe ky material nuk prodhohet në Shqipëri, por prodhohet jashtë, në vendet e Bashkimit Evropian, detyrimisht që nuk ka asnjë efekt negativ, infektiv apo nuk e di çfarë termash mundet të përdor mjekësor. Ktu është problemi i certifikimit. Këtë e konfirmon dhe mjeku Ylli Çishti, pjesë e stafit të Ministres së Shëndetësisë. A janë të sigurta ato, a duhet përdoren? Kanë të njëjtin efekt si maskat e tjera. E këshilloni pra? Po mund të përdoren, pa merak. Maskat e prodhuara në fasoneritë shqiptare nuk gjenden vetëm në farmaci, në Facebook apo rrjetet sociale reklamohet shitja e tyre, në kosto që varion 150, 250 apo 300 lekë copa, me transport të përfshirë. Por a është i egzageruar ky çmim në kushtet kur produkti nuk është i certifikuar? Kosto e fasonit është shumë e papërfillshme, është shumë larg atyre çmimeve që ju shihni në treg. Qoftë edhe 100 lekë shitëri. Pas ankesave për rritje abuzive të çmimeve të maskave apo dezinfektuesve, prokuroria ka hapur disa hetime ndaj farmacistëve apo depove farmaceutike. Qytetarët nuk kanë mundur të marrin autorizimin për lejen për shkak të mos funksionimit të sistemit. Daniel Shima, zëvendës drejtori i AKSH-is, pranon për Radio CNN problemet me portalin e-Albania, çka sipas tij ka sjell edhe mungesën e ofrimit të shërbimeve. Autorizimi nga platforma e-Albania duhet të ishte mënyra më e thjeshtë për të dalë nga shtëpia në kohën e koronavirusit, por duket se një pjesë e mirë e qytetarëve nuk mundën të bënin pazaret e planifikuara për shkak të mos funksionimit të sistemit. Pranë redaksisë dy CNN kanë bërritur 10 ankesa që dëshmonin pamundësinë për të marrë këtë autorizim. Daniel Shima, zëvendës drejtori i Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, ka pranuar për dy CNN se sistemi ka shfaqur probleme. Ka pasur vonesa në dhënien e ndihmës së qytetarëve, ka pasur shumë aplikime nga pensionistë, një fashë që nuk duhet aplikonte, normalisht aplikimet janë refuzuar, kjo ka sjellë ngarkesë të sistemit, gjë që nuk ishte parashikuar më parë. Ajo që ka ndodhur është që ka dhe shumë aplikime nga qytetarë që jetojnë jashtë kufive të Shqipërisë, të cilët aplikojnë për veten e tyre, gjë që jo vetëm është e papranueshme, e palogjikshme, por është edhe mbi ngarkesë e pajustifikueshme e sistemit dhe e paparashikuar më parë. Shima tha se specialistët pranë Akshit po punojnë për përmirësimin e infrastrukturës së platformës. Për ditës djeshme jemi në përmirësim të infrastrukturës së sistemit, në rritje të kapaciteteve, për të marrë parasysh dhe për të marrë përsipër çfarë do lloj skenari që po na vjen çdo orë në vijim. Kërkojmë mirëkuptimin e tyre, por duke qenë se vonesa është shkaktuar në dhënien e ndihmës, janë edhe ndaj atyre qytetarëve që kanë harruar fjalkalimin dhe nuk kanë as akses në emailin e tyre apo në numrin tyre të telefonit të vjetër që kanë pasur në momentin kur kanë bërë regjistrimin e tyre në portal. Rregulli i ri i qeverisë për të dalë nga shtëpia vetëm me autorizim ka hyrë në fuqi prej ditës së hënë dhe është funksional vetëm për zonat urbane. Leje mund të marrë vetëm një person i familjes për nevojat bazike si ushqimet apo ilaçet, ndërsa përjashtohen nga ky rregull pensionistët, të cilët nuk duhet të lëvizin nga shtëpia. Vështirësitë në portalin e-Albania për të aplikuar për lejen digjitale e pranoi edhe vetë kryeministri Rama në komunikimin e pasdites me qytetarët. Kreu i qeverisë theksoi rëndësinë e masave shtrënguese në luftën ndaj Covid-19, ndërsa i kërkoi policisë që edhe ditën e nesërme të mos aplikojë gjoba për personat që nuk kanë mundur ende të marrin lejen për të bërë pazar. Ndjes gjithë atyre që kanë pas probleme me aplikimin në e-Albania, ka qenë një problem i lidhur me koordinimin dhe funksionimin e sistemit me kompanitë celulare dhe kështu jo pak për jush kanë hasur vështirësi e për këtë arsye sot dhe nesër Policia e Shtetit është e vetëdijshme që duhet të jetë sa më sensibilizuese, sa më mirëkuptuese
dhe të mos aktivizoj me njëherë sanksionet, duke pasur parasysh edhe që në tërësi masat po respektohen më së miri dhe ata pak të pabindur, ata pak të padigjushëm, ata pak të papërgjegjshëm, sidoqoftë janë problem, sepse çdo kush mund të sjellë me vete një problem të madh, por nuk e hedhin dot poshtë gjithë të përpjekjet e jashtëzakonshme të gjithëve bashkë që po bëjmë dita ditës. Kosova duket se po e menaxhon mjaft mirë pandeminë koronavirus. Shumë pak raste të reja janë raportuar gjatë 24 orëve të fundit, ndërsa bilancin total mbetet në 94 të infektuar dhe 1 viktim. Situata pësoj një rritje dramatike në Serbi, ku numërohen mbi 740 të prekur dhe 13 viktima. Autoritetet atje janë të alarmuara nga numri i lartë i të rinjve që kanë nevojë për terapi intensive. Në Greqi shkon në 41 bilanci i viktimave, 3 prej të cilëve u shënuan në 24 orët e fundit, ndërkohë shefi i qeverisë Elena Mitsotakis u kërkoi ministrave të tij që gjysmën e pagës ta vendosin në fondin e shtetit për pandeminë Covid-19. 1156 llogaritën të sëmurët, ku së fundmi u regjistruan 95 raste të reja. Gjithashtu, Maqedonia e Veriut njoftoi se 2 persona kishin ndorruar jetë, një i moshuar 91 vjeç dhe një 31 vjeçar, i cili kishte probleme obeziteti, që bëhet kështu viktima më e re e koronavirusit në këtë vend. Gjatë 24 orëve të fundit u raportuan 19 raste të reja me Covid-19, duke çuar totali në këtë shtet në 285. Profesor Dr. Gani Bajraktari, pedagog në Universitetin e Prishtinës, është tani në komunikim të drejt për drejt me ne për të biseduar në lidhje me situatën në Kosovë. Mirëmbrëma, doktor. Mirëmbrëma, përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne. Shikuesve. Duket se Kosova po e menaxhon mirë dhe po e ndalon përhapjen e virusit. Ndukje masat e marra në Kosovë dhe nga ajo se çfarë është folur publikisht, kanë qenë më minimale masat në raport me vendet e tjera në Ballkan. Çfarë është bërë konkretisht në Kosovë për të arritur këto rezultate? Në Kosovë aktualisht jemi pak më mirë se rajoni dhe kjo na gëzon. Megjithatë është një parametër jo shumë i qëndrueshëm, sepse situata mund të ndryshojë nga dita në ditë. Në fakt ne kemi deri tash sipas Institutit të Shëndetit Publik kemi 94 të sëmurë me koronavirus, nga të cilët kemi pasur një humbje. Domethënë këto janë rezultatet, si të themi, më të mirat kushtimisht në rajon. Dhe janë disa parametra, disa parakushte pse Kosova ka këto rezultate më të mira në parandalimin e përhapjes së koronavirus. E para sepse ne kemi një popullat më të re në moshë, pastaj ishim edhe vendi i fundit, si të themi, i prekur nga ky virus, dhe me të thënë vërtetën morëm mësim nga shtetet tjera, nga ato që pësuan, sidomos Italia e tjera, dhe u bën një apel i fuqishëm i institucioneve, i Ministrisë së Shëndetësisë, por edhe i mjekëve në përgjithësi u aktivizuan të gjithë mjekët që të apelojnë tek popullata që të ndjekin me saktësi udhëzimet, dhe konsideroj se popullata e pranoj këtë me një gjaktësi dhe me një maturi, duke parandaluar daljen e vendet publike, dhe konsideroj se këto janë parametrat në qoftë se ne mund të lavdërohemi se kemi një situatë epidemiologjike më të mirë, edhe pse frika nga shpërtimi i përnjëhershëm i epidemisë është e pashmangshme edhe tek profesionistët edhe tek popullata. Ajo çfarë dua të them është se përveç parandalimit të epidemisë në qytet, në Prishtinë, por edhe në vende tjera, domthonë janë, si të themi, qytete të shkreta, edhe ditën, edhe natën, nuk ka lëvizje të njerëzve janë mbyllur nëpër apartamentet e tyre, bëjnë jetë të mbyllur, plotësisht të izoluar. Dhe kjo mbase ka bërë të mundur që të frenohet deri diku përhapja e epidemisë. Megjithatë, ekziston frika e rrezikut të shpërthimit të ditëve në vijim, sepse numri 94 nuk do të jetë një numër shumë që të na gëzojë se ne kemi një situatë epidemiologjike në kontroll, sepse numri testeve
për identifikimin, për diagnostifikimin e koronavirus ka qenë i vogël deri këto ditë. Për fat të mirë, dje është pajisë Kosova me 7.000 teste të reja sektori publik dhe po ashtu priten edhe 10.000 të tjera, të cilat do të bëjnë më të mirë parandalimin, para kushtet për parandalimin e përhapjes së epidemisë. Mbretëron, ajo çfarë dua të them është se mbretëron mbase një ankth, një panik i tepruar tek popullata, tek ata njerëz që unë kontaktoj, përkundër informatave të bollshme që kanë një panik të tepruar, sepse domthonë shifrat, statistikat nuk flasin keq për këtë gjendje virale për personat sidomos të shëndosh dhe të ri, të cilët kanë më pak frikë që më pak arsye për panik, por natyrisht kujdesi për të ndihmuar mjekët, për të ndihmuar parandalimin e kolapsit sistemit shëndetësor, është i domosdoshëm edhe tek ata që janë me imunitet më të mirë dhe të moshat e reja. Doktor, a ka raste të dyshuara në Kosovë? Ka një listë të tillë, pra një shifër? Jo, nuk ka, domethënë ka raste që ato testohen, ata kontaktet e ditura. E keqja e kësaj është se në Kosovë mund të ketë raste të paditura, sepse periudha e inkubacionit e bën të veten që një njeri infektuar mund të qarkullojë në ambiente të ndryshme dhe mund të ketë infektuar edhe të tjerë. Ajo që është më rëndësi është apel i gjithëve që të ruhen mjekët, të testohen më shumë mjekët, sepse tash kemi dikun 4-5 veta të diagnostifikuar me koronavirus nga mantelbardhët dhe ata përveç se na duhen shumë, mund të na duhen edhe më tepër në javët në vijim, ata janë edhe burim i keq i përcjelljes së infeksionit, i përhapjes, mund të jenë vektor, sepse ata mund ta përcjellen atë edhe në familjet e tyre e tjera. Prandaj apeli i ynë është drejtuar ministrisë dhe ajo besoj e ka akceptuar me kënaqësi këtë që sa më shumë teste të bën për personelin edhe të dyshim, por edhe ata që punojnë në kushte me një risk më të lartë. Unë konsideroj se personeli mjekësor në Kosovë e ka dhënë provimin në këto kushte, jo në luftë ndaj virusit, sepse atë, si thua, akoma nuk e kemi parë shumë, sepse kemi gjithsej 94 pacient me këtë, nuk e kemi parë armikun që quhet koronavirus akoma. Por gatishmëria e tyre për të qëndruar në vendet e punës, për të përballur me pacientët e përditshëm të smundjeve tjera, duke ju nënshtruar një risku të lartë për të vetë infektuar, si dhe mesazhet e tyre në rrjetet sociale, një propagandë jashtëzakonisht e mirë që ata kanë bërë në popullat, dhe duke qenë Kosova vend i vogël, secili mjek ka në familjet e tyre, domethënë çdo familje e madhe ka, si thua, një mjek, dhe transmetimi i këtyre mesazheve ka qenë e mira më e madhe në Kosovë, duke qenë vend i vogël ku pothuajse secili e njeh secilin. Atëherë këto mesazhe të transmetuara tek familjet tona kanë bërë që ata të jenë të dëgjueshëm, të disiplinuar dhe të vëmendshëm dhe të përgjegjshëm e të ndërgjegjshëm që të mos rrezikojnë marrjen e virusit dhe përhapjen e tij tek shtresat më të rrezikuara siç janë pleqet dhe ata me sëmundje kronike kardiovaskulare, pulmonare, endokrinologjike e tjera. Profesor, duke qenë se profili juaj është kardiolog, dua mendimin tuaj për një rast që ka ndodhur në Shqipëri, i infektuar me COVID-19, i shpallur që ishte në një periudhë drejt rekuperimit si pasojë e kësaj sëmundje, pra po shërohej nga koronavirusi, megjithatë ai mbarte dhe probleme kardiovaskulare dhe u nda nga jeta për shkak të atakut kardiak. Si kardiolog që jeni, mund të na shpjegoni, referuar dhe këtij rasti, si e godet virusi organizmin? Shiko tash, bota është në një pozitë jashtëzakonisht tmerrsisht të papërcaktuar rreth këtij virusi. Është ndërmjet dy ekstremeve, ekstremit i cili na thotë se ne duhet të ngujohemi në shtëpitë tona dhe të mos lëvizim nga këtu, sepse na ka ardhur një armik i cili është mortaja e këtij shekulli, që nuk është e qëndrueshme dhe është opcioni tjetër se shumica rreth 80-90% të njerëzimit në botë, edhe po të atakohet me këtë virus do të mbijetojë madje edhe pa pasoja. Dhe shtetet e ndryshme kanë bërë taktika dhe metodologji të ndryshme se si të kundërvihen përbaljes së këtij virusi, për shembull Suedia, Estonia, shtetet baltike e tjera kanë restriksione jashtëzakonisht më takta.
dhe shifrat e vdekshmërisë në botë janë rritur kryesisht nga të sëmurët kronik, siç qenë ka ky rasti i Tiranës, për cilin nuk kam njohuri, por shpeshherë këta të smurët me sëmundje të zemrës, shpeshherë në spitalet tona kanë vdekur pas përkesimit të një gripi sezonal. Dhe në rastet e tilla, domethënë pacienti është pranuar në spital, një smur kronik me sëmundje të rënduara të zemrës, i cili ka pasur një gjendje gripoze dhe është hospitalizuar, është përkesuar nga ky grip, i cili më vonë ka vdekur. Dhe në të kaluarën, këto raste që është e vërteta për të qenë të ndershëm, ne asnjëherë nuk ja kemi atribuar gripit. Ne kemi thënë se shkaku i vdekjes ka qenë sëmundja bazike kardiovaskulare. Me këtë dua të them se shumë pacient me Covid në Itali që kanë vdekur, madomendja se ata pacient, disa nga ata kishin me vdek edhe pa infekcion, sepse kanë qenë në faza terminale dhe do vini një agravim, një shkëndi e cila e nxit përkesimin e një pacienti i cili ka një pritshmëri të madhe për të mbaruar me fatalitet. Pra, mund të themi që sëmundja që ka shkaktuar ndarjen nga jeta të shumë pacientëve nuk ka qenë Covid-i? Nuk thash se nuk ka qenë, apo është një veprim që vetë mjekët dhe institucionet mjekësore bëjnë, pra kjo që ju thatë që sëmundja patologjike që ka patur më herët. Në këtë rast, mjeku klinicist natyrisht do të hezitoj se cili ka qenë shkaku primar i vdekjes. Në fakt, të dy këto shkaqe kanë qenë shkaqe të vdekjes, por duhet t'i lihet vend shkakut primar dhe atij sekondar, dhe me thotë vërtetë nuk ka një ndarje të qartë se cili në këtë rast në një pacient me insuficiencë kardiake terminale, po themi, me pamjaftueshmëri terminale të zemrës, ose me një kancer me metastaza, i cili është infektuar nga koronavirus dhe humb jetën, dhe tash ne do ja lëmë fajin kancerit të mushkrive që ka pas një kohë të gjatë, ose sëmundjes së agravuar, të rënduar të zemrës, apo infekcionit me koronavirus. Kjo është një pikpyetje e madhe dhe kjo në fakt mund të ketë rritur dhe shifrat dhe mund të ketë shkaktuar këtë që disa e quajnë psikozë botërore të shëndetësisë, që unë mendoj se është pa të drejtë, sepse natyrisht koronavirus është treguar se ka një smundshmëri më të madhe dhe një përkeqësim më të madh dhe një dekurs më outcome më të keq se sa gripi sezonal. Prandaj, bota sot qëndron ndërmjet këtyre dy dilemave të mëdha për një armik i cili ka akoma shumë të panjohura, që nga ndikimi i shumë faktorëve të jashtëm në mbytjen e këtij virusi, si janë temperaturat e larta, larja e durve, cilët nga këta dezinfektantë e mbysin këtë virus, cilët nuk e mbysin, deri tek periudha inkubacionit që dikush thotë është 3 ditë, dikush mund të shkojë deri në 28 ditë, e deri tek mjekimi i cili deri tash aktualisht është komplet simptomatik sipas guideline-eve ndërkombëtare, por që janë 2-3 barna të cilat kanë provuar se në pacient tepër të rënd mund të provohen për të shpëtuar jetra dhe kanë treguar rezultate diçmë të mira, por gjithsesi është një sëmundje virale që nuk ka një barë cakor i cili do ta ndyste virusin dhe do të shpëtonte pacientin. Gjithashtu nuk kemi as vaksinën dhe në këtë rast e vetmja zgjidhje popullatës në krejt botën që e ka ndjekur edhe Kosova është parandalimi i kësaj sëmundje, përkatësisht parandalimi nëpërmjet të atij që ne sot po e quajmë të gjithë distancim social, nëpërmjet mbajtjes së higjienës që dihet edhe në të kaluarën, po kryesisht ky distancimi social i cili ka një rëndësi të veçantë, sidomos në vendet me një sistem shëndetësor jo shumë të perfeksionuar siç janë Kosova dhe Shqipëria, do thoya me terminologjinë më të butë, sepse do e zbus lakoren ose kurven e pikut të shpërthimit të epidemisë, e cila sa më rrëpishme që do të jetë, ajo do të prodhoj një rrezikshmëri më të lartë për bllokimin e sistemit shëndetësor, sepse përveç të mirave që ka ky virus, do të thënë thojza të mirave, sepse vdekshmëria është e ulët, moshat e reja kanë një vdekshmëri jashtëzakonisht më të ulët, e tjera ka një të keqe jashtëzakonisht të madhe, sepse ajo përqindja e vogël e pacientëve që bëhet për mjekim intensiv mund të ketë nevojë për kujdes
të mjekimit intensiv qendror që ne i themi, ose përkatësisht implementimit të respiratorëve, ose mbajtja e frymëmarrjes në mënyrë mekanike me aparaturë, e që për fat të keq Kosova, po edhe Shqipëria nuk kanë të mjaftueshëm, ose do të themi kanë në numra jashtëzakonisht vogël, domethënë Kosova në të dy sektorët ka, sipas informacioneve që kemi, rreth 147 respiratorë, gjysma nga të cilët janë besoj të mbushur, sepse ata gjithmonë janë me pacient të natyrave tjera, dhe do kemi respiratorë të pakt, të cilët në qoftë se kjo kurbë, në qoftë se kjo shpërthim i epidemisë ndodh për një herë, atëherë ka mundësi që të ndodhë fenomeni i Italisë, që përkundër pasjes e një sistemi jashtëzakonisht të perfeksionuar, unë personalisht kam qenë rreth një vit në specializim në Itali, dhe unë konsideroj se sistemi i shëndetësisë italiane është ndër më të mirët, absolutisht ndër më të mirët në Europë, është madje në kardiologji mund të them se është mbas edhe numri 1, por që ka kolabuar pikrisht për shkak të kësaj kurbe së rrëpishme të pikut të shpërthimit të epidemisë, dhe ne, të gjithë së bashku, mjek, personel shëndetësor, Ministria e Shëndetësisë, e cila ka kryer një punë jashtëzakonisht mirë në Kosovë, konsideroj se ka bërë një punë të mirë, në këtë rast Instituti i Shëndetit Publik, por edhe popullata me disiplinimin e tyre, kemi bërë që ka shumë të ngjarë, ka shumë shpresa që kjo kurbë nuk do jetë e rrëpishme, por do jetë e sheshtë, dhe në qoftë se ne mrim që ta mbajmë kurbën e sheshtë të epidemisë, atëherë ne kemi fituar betejën, sepse pacientët e rëndë do t'i trajtojmë mirë dhe do të kemi sa më pak humbje. Natyrisht, frika e shpërthimit të epidemisë edhe në Kosovë është evidente, sidomos nga mos respektimi i rekomandimeve për distancim social në vendet më pak të populluara, domethënë në për fshatra, në për lokalitetet vogla, ku janë familje të mëdha, ato familje në fakt nuk mbajnë shumë distancim social, duke qenë të sigurt se në familje tyre nuk kanë asnjë të infektuar me Covid, mirë po e keqja është se po erdhi një infektuar në atë familje, qoftë mysafir, qoftë këta në qoftë se marrin dikun, atëherë rreziku i shpërthimit të një mini epidemie në këto familje të mëdha, të shpërndara në për 10-15 shtëpi tradicionale shqiptare, ekziston që ta bartin dhe të kemi një gjendje pak më të rëndë me to. Për fat të mirë, në këto lokalitete nuk kemi akoma raste të reja, dhe unë kam një shpresë jashtëzakonisht të madhe, madje e kam bërë publike edhe në Facebook para 2 javë, se pse Kosova do ta kaloj këtë gjendje më mirë, dhe kryesisht është kjo, domethënë ne jemi një popullat e re, jemi një popullat e vogël që e njohim të gjithë njëri tjetrin, secili e njeh secilin, njohim edhe emigrantët që vijnë nga jashtë, që të izolohemi nga ata, njohim edhe eksperiencën e vendeve tjera, Italia, Kina e tjera, dhe natyrisht ne kemi kaluar edhe një sistem të Miloševićit ku populli ka ditë të organizohet, edhe në kuadër të një diktature, të një sistemi okupues, dhe kemi një farë lloj tradite të organizimit, si thua vesh me vesh, domethënë nga një familje në tjetër, për të bartë mesazhe pozitive për vendin. Doktor, konsideroj se këta janë parametrat shpresdhënës se Kosova do ta kalojë mirë këtë epidemi. Unë jam shumë optimist se ne do ta kalojmë mbase më së miri në Europë. Çuditërisht, e keqja është në qoftë se kemi shpërthim të pikut të epidemisë, që këtë mund ta supozojmë, as më shumë unë që nuk jam specialist i fushës përkatëse, por në qoftë se kemi një shpërthim të tillë, atëherë tragjedia mund të jetë e madhe. Unë ju falenderoj për bisedën që zhvilluam bashkë dhe për kohën që gjetët, doktor. Ishte kënaqësi. Duket një situatë njëjtë me situatën politike në Kosovë, duke qenë se ishim në një komunikim referuar Kosovës, sa i takon përplasjes institucionale, ku vend presidentës vijojnë të thellojnë kundërshtit mes tyre. Presidenti i Republikës kthen në kuvend aktin normativ për masat parandaluese në kuadër të forcimit të luftës kundër terrorizmit, krimit organizuar, krimeve të rënda dhe konsolidimit të rendit e sigurisë publike, i njohur ligji kryesor i paketës anti-KÇK, mbi bazën e cilit operonte edhe OFL-ja teksa sekuestronte pronat e krimit.
Sipas presidentit Meta, janë 7 shkeljet kushtetuese dhe ligjore që ky akt kryen, te i kalon kompetencat kushtetuese të qeverisë, shkel parimin e ndarjes dhe balancimit të pushteteve, shkel njëherëzi disa të drejta dhe liritë themelore të njeriut, shkel ligjin për funksionimin e SPAK dhe bie ndesh me kodin e procedurës penale. Nga ana tjetër, kuvendi nuk rrit duar kryq. Në mënyrë elektronike, të martën do të mblidhet komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit. Deputetët do të vendosin online zgjatjen me 3 muaj të punimeve të komisionit. Kjo për shkak të marrjes së opinionit të Venecias me shtyrjen e Smartës, shkon në pothuajse 1 vit hetimi parlamentari i Ilir Metës, të parit president që kërkohet shkarkohet nga parlamenti. Mirë, do të shohim njerë shifrat situatën në të gjithë botën, do t'i pasqyrojmë këto të dhëna nëpërmjet hartës që servir Universiteti Amerikan John Hopkins, të cilit ne jemi referuar gjatë gjithë këtyre ditëve në hapësirat tona informative maraton kushtuar koronavirusit. Atëherë do të shohim rezumen, jemi në mbi 750.000 të infektuar, kemi thënë pak minuta më herët, shohim se sa ka shkuar në këto momente që flasim, jemi në 766.336, po them numrin eksakt të raportuar nga kjo statistik, të prekur në rang global në të gjithë botën. Do të shohim dhe se si është gjendja shtet pas shtetit tek shtetet më të prekura, të cilat janë listuar në këtë renditje të Universitetit John Hopkins. Kemi thënë në të gjitha materialet tona informative që tashmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë vendi më i prekur me numër të infektuarish nga koronavirus. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të konfirmuara në momentet që flasim raportohen 153.246 persona të prekur, pra që janë me COVID-19 aktualisht. Vdekjet totale, numri i jetëve të ndara në Amerikë është 2.828, ndërsa të shëruarit, sipas shifrave që raporton Universiteti John Hopkins, janë mbi 5.500. Italia mbetet në vendin e dytë sa i takon të prekurve, është në 101.000 shifra e të infektuarve në qendrën kryesore të koronavirusit në Evropë. Italia ndërkohë raportin më dramatike ka tek jetët e humbura, është raporti më dramatik në të gjithë botën, kaloi pak kohë më parë edhe Kinën, Italia, që ishte epiqendra e shpërndarjes së virusit. Aktualisht që flasim, jemi në 11.590, pra 11.600 rrumbullak, nuk mund ta themi këtë ndjes, lapsus, jemi në jetë të humbura 11.591 jetë të humbura të raportuara nëpërmjet shifrave zyrtare, ndërsa jetë të persona të shëruar janë aktualisht 14.620. Në vendin e tretë, sipas kësaj renditje, është Spanja, në vend në të cilin raportohen mijëra të prekur çdo ditë. Kemi një jemi në shifrën totale aty. Jemi diku tek kemi një vështirësi teknike për shkak të internetit, është një shifër e pa përditësueshme, është në 85.000 shifra të prekurve në total në Spanjë, ndërsa numri i të vdekurve, do të kalojmë Spanjën për të parë Kinën, sepse është një shifër e pa përditësuar Spanja për të qenë korrekt. Në Kinë aktualisht ka mbetur thuajse në vend shifra e të infektuarve 82.198. Në Kinë, siç kemi raportuar gjatë materialeve apo hapësirave informative, numri të prekurve është shumë i vogël, numri të prekurve të rinj, ai që raportohet nga autoritetet, dhe kryesisht janë raste të futura nga jashtë Kinës, gjë që detyroi autoritetet në Kinë të trembeshin një valje të dytë me përhapjen e koronavirusit dhe autoritetet morën masa duke ndaluar udhëtimet brenda apo jashtë Kinës përveç zyrtarëve apo rasteve të emergjencës. 82.198 raste të infektuara në Kinë, ndërsa jetët e humbura janë 3.308 dhe të rekuperuarit të shëruarit janë 75.923 të tillë. Pas Kinës vjen Gjermania për numrin e të prekurve me 63.900 të tillë. Në Gjermani ka një raport pozitiv, nëse mund ta quajmë kështu, për jetët e humbura, pasi janë shumë pak në raport me numrin e të prekurve, janë vetëm 560 të tilla, ndërsa numri të rekuperuarve është 9.211.
Këto të nderuar shikues janë 5 shtetet më të prekura në rang botëror nga koronavirusi me jetë të humbura dhe numër të infektuar ish aktualisht. Do të rikthehemi sërish këtyre shifrave në pjesën tjetër të hapësirës tonë informative. Do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi pas pak. Mirë, jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë ditar special kushtuar koronavirusit. Do të ndalemi pak tek situata përtej detit në fqinjin tonë në Itali, ku për shumë ditë dhe javë të tëra kemi dëgjuar dhe kemi parë raportime me shifra dramatike, ndihma e Shqipërisë për Italinë fqinje, siç keni mësuar gjatë këtyre ditëve me një ekip prej 30 vetash, mjek dhe infermier, është shoqëruar me një jehon të jashtëzakonshme për te Adriatikut. Mediat italiane e kanë komentuar gjatë këtë gjest, duke nënvizuar se vinte nga një vend i vogël dhe i varfër siç është Shqipëria. Në lidhje me ne nga Italia është Gerarta Ballo, e cila në albanianews.it shkruante se si më në fund italianët po zbulonin Shqipërinë. Mirëmbrëma Gerarta, faleminderit që jemi ne. Mirëmbrëma. Mund të na tregosh fillimisht si është pritur ky lajm nga politika italiane? Po, lajmi u prit mirë me shumë entuziazëm në fillim nga Ministri i Punëve të Jashtme, Luigi Di Maio, që shkoi në Fiumicino dhe priti mjekët dhe lëshoi me njëherë deklarata falënderimi shumë të ngrohtë drejt Shqipërisë, gjestit të qeverisë shqiptare. Dhe në vijim ditën mbas, të themi që filloi të shpërndahej gjithandej ky lajm në Twitter, në njoftimet për shtyp që parlamentarët bëjnë që nga fillimi i ditës, filloi të qarkullonte papushim falënderime, kujtime edhe për momentet kur të gjithë politikanët kanë qenë në Shqipëri, për pritjet e ngrohta, për të gjithë, të themi, të gjithë në një trajt emocional, dhe vazhdoi edhe në për rrjete sociale, ajsa në pasditën e ditës, le të themi nga ora 5, ishte në krye të trendeve të fjalëve më të përdorura në Twitter, ishte pikërisht fjala Albania. Dhe vijoi më poshtë edhe me fjalën albanezi, e kështu vazhdoi gjatë gjithë ditës. Për te autoriteteve, po qytetarët italianë, çfarë reagimi kanë patur? Po, patjetër, fakti që për shembull në Twitter u arrit edhe ky fluks mesazhesh është pikërisht e varur nga fakti se jo vetëm politikanët, jo vetëm autoritetet, ku përfshirë edhe kryeministri italian Conte, po edhe njerëzit e thjeshtë, qytetarët, qoftë edhe gazetarët, analistët, të gjithë, domethënë u shprehën shumë të prekur nga gjesti i Shqipërisë. Edhe në artikullin për cilin ju folët, që unë shkruajta për Albania News, lind pikërisht nga fakti që përgjatë gjithë ditës mora mesazhe, telefonata nga njerëz të ndryshëm që për një arsye apo për një tjetër më njohin mua, njohin Shqipërinë, për shembull profesor universitetesh që kanë pasur dhe kanë student shqiptar, apo mjek që kanë koleg shqiptar, se nuk duhet harrojmë që ne këtu kemi edhe një komunitet që është i përbërë edhe nga mjek dhe nga infermier që ditë pas dite krah atyre personave që erdhën posaçërisht punojnë për në këtë emergjencë. Gerarta, ne dim që jenë kontakt vazhdueshëm me shqiptarët në Itali, po në veçanti edhe me komunitetin arbëresh atje. A janë surprizuar ata, janë habitur nga reagimi italianëve? Po, le të themi që shqiptarët dhe arbreshët janë shprehur pak si ndërmjetësit në këtë situatë. Le të themi që shqiptarët shpesh kanë shpjeguar se si është një gjë për të mos u habitur në kuptimin që vendi ynë edhe kultura jonë e ka brenda vetes këtë aspektin e solidaritetit, afrimitetit me mikun në nevojë. Nga ana tjetër, arbreshët që gjithmonë kanë qenë krenar për origjinën shqiptare, lidhjet e tyre me Shqipërinë, shpeshherë kanë përdorur thënjet antike, thënjet që na bashkojnë, buk, krip, zemër është pjesë e kulturës sonë përbashkët, për shembull. Në rrjetet sociale nuk ka ngelur vërtet asnjë arbresh, unë njoh shumë prej tyre, përfshirë kryetarët e bashkive, përfshirë artistët, të rinj
prindë që janë aktiv në shoqata, pa shprehur se sa të themi normale është kjo në një kuptimin e vllazërisë, afrimitetit që lidh popujtan. Dhe dua të them që për italianët në veçanti, thelbi edhe i artikullit lidhur me faktin që më në fund italianët kuptuan se sa shqiptarët i duan, ka të bëjë pikërisht me këtë, ka të bëjë me faktin që një popull i vogël dha një ndihmë simbolike nga pikpamja të themi e impaktit që do ketë, se le të mendojmë që këtu ka mira vullnetar italian, mjek që janë ofruar të ndihmojnë, por ama pikërisht është një vend i vogël dhe i varfër, impakti ka qenë kaq i madh nga pikpamja emocionale e një populli dhe një shteti që ndjen pak veten të vetmuar sot në Europë, ku ndjehet sikur vendet e tjera europiane të mëdha, të pasura, të veriut nuk janë duke ndihmuar aq shumë sa italianët prisnin, ndërkohë që vjen një vend i vogël si Shqipëria dhe bën diçka të papritur, dhe kështu që edhe më shumë të themi mirënjohja ka qenë të themi elementi i kësaj dite edhe italianëve kaq shqiptarëve. Gerarda Ballo, unë falenderoj për këtë bisedë që zhvilluam bashkë dhe informacionet që na përcjellët. Mirëmbetemi në Itali, ku pavarësisht situatës së vështirë, atje të dhënat e fundit japin sinjale pozitive sa i përket numrit të rasteve të reja, por edhe personave të shëruar. Numri i viktimave ka arritur mbi 11.000, ndërsa ekspertëve masat e ndërmarra thonë se po japin efekt. Italia tregon shenja përmirësimi në pandemin koronavirus, rreth 1.600 persona u shëruan në 24 orët e fundit, shifra më e lartë që prej shpërthimit të emergjencës. Janë përgjysmuar dhe rastet e reja në shtetin fqinj, me mbrojtjen civile që raportoi 1.648 të infektuar në ditën e fundit. Duket se izolimi dhe masat e forta të autoriteteve po japin rezultat në frenimin e përhapjes. Në total janë prekur më shumë se 99.000 persona. Fatkeqësisht bilanci i viktimave pësoi një rritje të lehtë krahasuar me një ditë më parë. 812 persona humbën jetën në 24 orët e fundit, ndërsa fataliteti është zgjeruar edhe mes personelit mjekësor. 63 mjek dhe infermier kanë humbur jetën dhe 8.000 të tjerë janë prekur nga koronavirusi në shëndetësinë italiane. Në mbrojtje të tyre, prokuroria e Milanos ndaloi autopsinë e viktimave deri në tejkalimin e emergjencës. Për te shifrave tragjike, vjen një lajm i mirë për Italinë fqinje. Brenda një muaji numri i rasteve të reja me koronavirus duhet të arrijë në kuotën 0. Ky është rezultati një parashikimi të bazuar në të dhënat zyrtare i kryer nga Einaudi, Instituti për Ekonominë dhe Financën. Në Lombardi, që është rajoni më i prekur në Itali, nuk do të ketë raste të reja me COVID-19 duke nisur nga 22 prilli. Ashtu si studimi edhe qeveria e shtetit fqinj konfirmojnë se piku i pandemisë duhet të vijë për një javë, ndërsa rajoni fundit që do të mposhtë këtë virus vdekje prurës është Toskana. Nga 5 deri më 16 maj, koronavirusi duhet të zhduket nga territori italian, sipas parashikimit të Institutit për Ekonominë dhe Financën. Shifrat tepër tragjike vinë sërish nga Spanja, më shumë se 800 persona humbën jetën në 24 orët e fundit atje nga koronavirusi. Krahasuar me një ditë më parë, ka ulje të rasteve të reja. Pandemia një ngadalësim edhe në Britani dhe Francë. Bilanci i përditësuar i pandemisë koronavirusit në Spanjë flet për 812 viktima të reja në 24 orët e fundit. Shifrat janë tronditëse, por shihet me shpresë rënja e lehtë krahasuar me një ditë më herët, kur u raportuan mbi 830 të vdekur. 7.340 persona kanë humbur jetën në Spanjë, që prej shpërthimit të pandemisë të prekurit janë mbi 85.000, ndërsa të shëruarit 17.000. Qeveria miratoi një dekret i cili ndalon rritjen e çmimeve të funeraleve për te vlerave të 14 marsit, për gjatë gjithë kohës zgjatjes së gjendjes së jashtëzakonshme, ndërsa ekspertët parashikojnë se situata në Spanjë do të fillojë të stabilizohet gradualisht. Autoritetet shtrënguan më tej masat kufizuese, duke lënë në shtëpi të gjithë punonjësit jo të domosdoshëm. Edhe në Britaninë e Madhe flitet për sinjale të ngadalësimit të përhapjes së COVID-19. Në një intervistë për radion e BBC, një profesor i biologjisë matematike tha se masat e ndërmarra nga autoritetet kishin filluar të jepnin rezultat, edhe pse paralajmëroi se situata ndryshon sipas rajoneve. Britania e Madhe numëron mbi 19.000 raste me koronavirus, ndërsa viktimat janë mbi 1.200. Në Francë, autoritetet raportuan 292 vdekje të reja të shtunën, më pak se sa një ditë më herët kur viktimat ishin 319,
COVID-19 ka marrë mbi 2600 jetë njerëzish në këtë vend. Autoritetet po përpiqen në çdo mënyrë t'u lehtësojnë barrën spitaleve të mbushura, duke transportuar drejt Gjermanisë disa prej pacientëve të sëmurë rënd. Do t'ishte fitore për Amerikën nëse numri i viktimave nga pandemia koronavirus do të mbahej poshtë shifrës 100.000. Deklarata e fortë erdhi nga presidenti Donald Trump, që njoftoi shtyrjen e izolimit deri më 30 prill. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të rikthehen normalitetit përpashk. Vendimi u bë i ditur nga presidenti amerikan Donald Trump, që njoftoi se masat për të frenuar përhapjen e pandemisë do të qëndrojnë në fuqi deri më 30 prill. Kreu i Shtëpisë së Bardhë në një konferencë për shtyp tha se piku i vdekjeve nga koronavirusi mund të vijë rreth datës 12 prill. Duke hequr dorë nga plani për të rihapur ekonominë përpara pashkve, Trump bëri dhe një parashikim për personat që mund të humbasin jetën nga COVID-19. Po flasin për rreth 2 milion viktima nga kjo, dhe nëse ne do të mundemi ta zvogëlojmë atë shifër, le të themi në 100.000, është shifër e tmerrshme, por mund të arrijmë dhe më pak se 100.000. Presidenti amerikan i bëri thirrje Kongresit për reduktimin e plot të taksave për baret, restorantet dhe argëtimin si pjesë e kundërpërgjigjes për pandemin koronavirus. Në konferencën për shtyp të mbajtur në kopshtin e trëndafilave, Trump vuri në dyshim dhe nevojën e New Yorkut për maska dhe doreza mbrojtëse. Si mund të shkosh nga 10 në 20, pastaj në 300.000? Diçka po ndodh. Ju si reporter duhet ta investigoni. Ku po shkojnë të gjitha këto maska? Shtetet e Bashkuara kanë shifrën më të lartë të infektuarve në të gjithë botën, ndërsa koronavirusi vazhdon akoma të përhapet me shpejtësi. Viktimat janë mbi 2500, pjesa më e madhe e tyre vetëm në qytetin e New Yorkut. Shtetet e shumta amerikane kanë vendosur qytetarët në izolim për të frenuar pasojat tragjike të koronavirusit. Për të mbrojtur në mënyrë efikase nga koronavirusi, studiuesit në mbar botën kanë zhvilluar kërkime të shumta rreth jetëgjatësisë së COVID-19 jashtë organizmave të gjallë. Vendet nga të cilat njerëzit rrezikojnë më pak të infektohen janë materialet poroze, duke përfshirë edhe rrobat. Nga studimet e shumta që po kryen javët e fundit mbi karakteristikat e koronavirusit, një nga më të rëndësishmit është ai i jetëgjatësisë së tij jashtë organizmave të gjallë. Një dhënë e rëndësishme duke menduar se jeta jonë është një shumatore prekjesh, kontaktesh dhe aksionesh ku ndërveprojmë me pajisje të ndryshme. Studiuesit kanë përmbledhur fazat e jetëgjatësisë së koronavirusit në disa periudha të caktuara, deri në 3 orë. Me sa dihet deri më tani, ky është harku kohor në të cilin koronavirusi mund të mbjetojë dhe të infektojë në formën e spërklave, edhe pse nuk kemi ende prova që një kollitje vetme mund të shkaktojë infeksion. Deri në 72 orë. Studimet tregojnë se koronavirusi mund të mbjetojë në sipërfaqet e forta dhe të shndritshme deri në 3 ditë. Këtu futen të gjitha objektet plastike, ato me xham, si edhe materialet metalike si inoksi dhe çeliku. Ndërkohë koronavirusi nuk parapëlqen objektet me përbërje bakri, element nga i cili zhduket pas vetëm 4 orëve. Virusi e humb forcën e tij me kalimin e orëve, por është mirë të mos preken materiale të tilla në ambiente publike dhe nëse kjo ndodh, të mos preket fytyra përpara se të lahen mirë duart. Deri në 24 orë, materialet poroz, si letrat, kutitë e kartonit, por edhe rrobat, shpesh herë mendohet se i mbajnë papastërtitë më tepër, por e vërteta është që nuk e favorizojnë virusin që zhduket pas një dite nga këto sipërfaqe. Gjithsesi edhe në këto raste mbeten këshillat e thëna për materialet plastike. Jetëgjatësia e virusit që ka prodhuar pandemin përkthehet normalisht në një seri normash që mund të merren në përditshmërinë tonë edhe kur ajo është e kufizuar. Kur shkoni në dyqan, mbani gjithmonë me vete produkte antibakteriale, jo të gjitha dyqanet e kanë në dispozicion të klientëve. Kur paguani, edhe pse materiali plastik i kartës së kreditit mund të mbajë gjatë virusin, sërish është e vështirë që të preket nga njerëz të tjerë dhe këshillohet kundrejt kartmonedhave dhe monedhave. Ushqimet në kuti nuk kanë probleme edhe po u dezinfektua pakoja, ndërkohë që rekomandohet që frutat, edhe ato që qërohen, të lahen shumë mirë përpara konsumit. Në dyqanet që kryen shërbim në shtëpi, preferoni paketimet poroze, pra me karton apo letër dhe jo pakot plastike, duke shmangur sa të jetë e mundur personat që ofrojnë shërbimin dhe që hyjnë në kontakt me shumë njerëz. Keni kujdes me gjeste që nga momenti që kryeni në mënyrë automatike nuk mendohen si të rrezikshme. Butonat e ashensorëve, mbajtëset metalike, aparatet e tharjes në banjot publike janë të gjitha potencialisht të rrezikshme.
Mirë, do të rikthehemi të flasim për Italinë dhe atë se çfarë ka ndodhur sigurisht atje në vendin tonë, po dhe midis dy vendeve gjatë ditëve të fundit, ndër personat e shumë të prekur nga ndihma që Shqipëria dha për Italinë me 30 mjek dhe infermier, është edhe Gianni De Biasi, është trajneri kombëtar i sonte futbollit, i cili është tani në një lidhje të drejtë për drejtë me ne. Buonasera mister, mirëmbrëma. Buonasera, mirëmbrëma a tutti gli albanesi, tutti i cittadini. Mister, ci può dire dove si trova in questi giorni di frontiere chiuse e voli cancellati? Ovviamente a casa, barricato in casa e esco una volta alla settimana per fare la spesa. Siccome si può uscire uno per famiglia, o esco io o esce mia moglie. Mister De Biasi po thotë që ndodhet në shtëpinë e tij, dalin vetëm një herë në javë, praktikisht ka një rregull të ngjashëm me Shqipërinë edhe në Itali, pra ku mund të dalë vetëm një person nga familja dhe siç thotë trajneri, bëhet e mundur që të dalë vetëm ai ose bashkëshorti i tij. Mister, ci racconti un po' della sua famiglia, come vi siete organizzati in questo periodo? Che misure avete preso? Beh, niente di speciale, stiamo in casa, abbiamo la fortuna di avere un giardino grande intorno a casa e quindi c'è anche da poter fare qualcosa fuori all'aperto e la cosa più importante è che nostra figlia invece è all'ospedale di Padova che lavora lì, è medico lì e quindi il pensiero va sempre a lei che non abbia contagi, che non abbia problemi e l'unica cosa è questa. Noi siamo in casa, abbiamo meno problemi di tutti. Mr. De Biasi thotë që qëndron në shtëpi, ashtu si shumica e bashkëqytetarëve, shtetasve të tjerë italian, kemi avantazhin që kemi një shtëpi të bollshme, banesë të bollshme dhe me obor, kështu që nuk kemi të detyruar të qëndrojmë gjatë gjithë kohës brenda 4 mureve. Meraku ose shqetësimi më i madh, siç thot ai, është për vajzën e tij, e cila angazhohet në shëndetësi dhe mendimet janë të gjitha për të që të mos ketë asnjë problem dhe sigurisht ti bëj ballë kësaj situate. Mister, volevo chiederle come sta vivendo personalmente la situazione in Italia? Ogni giorno arrivano cifre drammatiche di centinaia di morti. Ti dirò che ho cercato di mettere in atto una strategia del tipo che cerco di seguire il meno possibile i telegiornali, perché i telegiornali, come tu sai, devono sempre dare delle notizie a tutta pagina e quindi preferisco leggere di qua e di là, sentire i miei amici, qualcuno che lavora dentro gli ospedali che mi racconta la realtà vera e niente di più. Quindi io conosco relativamente le cifre, so per certo che ieri abbiamo avuto un calo deciso qui nella nostra zona e mi auguro che avvenga così per tutta l'Italia e per tutto il resto d'Europa colpito dal coronavirus. Është i përditësuar trajneri me situatën në Itali, sigurisht ai është interesuar me atë se çfarë po ndodh, por siç thotë ka ndjekur një strategji që të mos ndjek shpesh emisionet televizive apo edicionet informative, ka dhe ai, siç thotë, kontaktet e tij në mjeksi të cilët i shpjegojnë situatën dhe kjo është pak a shumë mënyra se si ai ka zgjedhur të informohet për atë se çfarë po ndodh në vendin e tij. Per affrontare la situazione è stato chiesto l'aiuto di tutti i medici, come sappiamo. Come voi avete detto prima poco che sua figlia si impegna negli ospedali, ha offerto anche lei il proprio aiuto, no? Come si sta dando da fare? Beh, ovviamente lavoro all'ospedale di Padova, è uno degli ospedali più grandi che ci sono nel nord Italia, nella nostra regione, nel Veneto. La cosa che mi ha invece colpito molto è quanto sta facendo l'Albania, per quanto poco dal punto di vista numerico, però è un segnale importante dal punto di vista del messaggio che si dà a livello mondiale. Un piccolo paese che fa delle cose da grandissimo paese. Perché? Perché l'Albania ha un cuore grande, ha una grande generosità, c'è un grande rapporto tra Italia e Albania. L'Italia è stata disponibile nei confronti dell'Albania e credo che questo sia l'aspetto da mettere veramente grande rilevanza.
Mr. De Biasi thotë që vajza e tij është angazhuar në spitalin e Padovas, por kaq preferon si informacion për të na përcjell. Sigurisht ai thotë që ajo çfarë bëri Shqipëria, ajo çfarë po bën Shqipëria në raport me situatën dhe ndihmën që ka çuar drejt Italisë, është diçka e madhe, vërtet diçka e bërë nga një shtet i vogël, por është diçka e bërë nga një popull me zemrën e madhe. Non so, mister, se è riuscito a seguire l'andamento di questa crisi che purtroppo ha toccato anche l'Albania, anche se in maniera minore rispetto all'Italia. Ma pur sempre stiamo combattendo la stessa guerra, no? Ha un messaggio per gli albanesi? L'ho detto in più di una circostanza che mi hanno chiamato altre televisioni. Dico che oggi come oggi bisogna fare un grandissimo sforzo e dimostrare di essere una nazione molto compatta che gioca una squadra vera e che deve cercare di stare in casa rispettando le regole che il governo impone. Impone delle regole per cercare di tutelare la salute di tutti i cittadini. Fatelo perché è troppo importante. Përdor termat e futbollit, Mr. De Biasi, në këtë rast, duhet rrim bashk si një skuadër, duhet i respektojmë ato se çfarë autoritetet na thonë, është e vetmja mënyrë për t'ia dalë dhe për të fituar përgjatë kësaj situate. Volevo chiederla, mister, da cittadino albanese, credo che lei abbia un'emozione doppia riferendosi all'aiuto che l'Albania ha dato per gli ospedali italiani, no? Sì, io sono molto contento e sono molto orgoglioso di quello che i fratelli albanesi hanno fatto per l'Italia. L'Italia è stata molte volte un aiuto di sostanza per l'Albania, non ultimo con il terremoto di novembre, credo che sia stata uno scambio di aiuti da parte dell'Italia all'Albania. L'Albania oggi dà un aiuto, manda 30 tra medici e infermieri in Italia e credo che sia una cosa da far mettere in primo piano in tutti i telegiornali del mondo, perché qualche nazione che ha più possibilità però ha meno cuore degli albanesi non ha fatto la stessa cosa. Questo è l'aspetto che più mi dà fastidio in una Europa dove l'Italia è uno dei paesi membri fondatori dell'Europa. In difficoltà nessuno dei paesi che non aveva grandi problemi ha dato una mano all'Albania. La piccola, grandissima Shqipëria ha dato una mano all'Italia. Shqipëria e vogël, por e madhe, ka dhënë një ndihmë të madhe dhe të rëndësishme, thot Mr. De Biasi, për Italinë, e cila duke qenë në mes të kësaj situate nuk po merr ndihma nga shtetet mëdha, siç janë ato të Evropës Veriut, dhe Italia duke qenë se prej vitesh ose që prej fillimit Bashkimit Evropian është ndër shtetet themeltare, meritonte dhe priste diçka më shumë. Shqipëria dhe gjesti që është bërë nga vëllezërit shqiptar, siç thot Mr. De Biasi, ky akt, ky gjest duhet vendoset në plan të parë në të gjitha mediat europiane dhe botërore. Është ky përjetimi që Gianni De Biasi bën kësaj ngjarje, këtij gesti të shtetit shqiptar. Infine, mister, volevo chiederla che sensazione fa vivere senza calcio? Si può vivere lo stesso, anche senza calcio è sicuramente una vita meno bella, meno gioiosa, però quello che oggi conta veramente per tutti, Italia, Albania, Francia, Spagna e tutti gli altri paesi coinvolti, conta che la pubblica gente e tutta la nazione possa migliorare e uscire da questo problema di pandemia che sta veramente creando grandi problemi e portando un sacco di morti. Questa è la cosa che più mi addolora e spero che quello che più conti oggi è che tutto torni alla normalità quanto prima, dopodiché si parlerà di calcio. Si një njeri i rëndësishëm i futbollit edhe në Itali, Gianni De Biasi thotë që mund të jetohet dhe pa futboll. Vërtet jemi në situatën që ndodhemi, por më e rëndësishme, siç thotë trajneri, është që të dilet nga kjo situatë, vendet si Shqipëria, Italia, Franca dhe të gjitha Spanja apo vendet tjera të prekura, e rëndësishme në këtë moment është shëndeti i njerëzve dhe shpresa për të dalë sa më shpejt nga e gjithë kjo situatë. Mister, grazie per il tempo che ci ha dato e auguriamo il meglio per voi e la vostra famiglia. Grazie altrettanto per tutta l'Albania, vi voglio bene,
vi auguro ogni bene, cercate di stare in casa, che è la cosa più importante in questo momento. Grazie, buonanotte. Ishte ky mesazhi I Xhanit e Bjazit, kushtuar publikut A2. Do të vjojmë teme të tjera, zhvillime nga sporti. Komiteti Olimpik Ndërkombëtar dhe organizatorët e lojrave në Tokyo kanë përcaktuar datat e reja për Olimpiadën e shtyr prej koronavirusit. Pas akordit të arritur, eventin kryeqytetin japonez do të nisë në datën 23 korrik 2021 dhe do të vazhdojë deri në datën 8 gusht. Kjo bën që lojrat olimpike të zhvillohen eksaktësisht një vit pas datës së paracaktuar më parë. Lajmi u publikua nga televizioni publik në Japoni, NHK, I cili pak ditë më herët kishte njoftuar edhe shtyrjen e evenimentit. Ndërkohë, lojrat paraolimpike do të zhvillohen nga data 23 gusht deri në 4 shtator. Mbyllja të gjitha aktiviteteve prej virusit korona rrezikon një krizë të thellë ekonomike. Edhe futbolli ashtu si aspektet e tjera të jetës është I prekur, me federatën që I kërkoi zyrtarisht Këshillit të Ministrave një paketë kompensimi për të evituar falimentimin e klubeve apo akademive. Prej datës 9 mars pa futboll, kriza e koronavirusit detyroi mes të tjerave edhe mbylljen e aktiviteteve sportive me kampionatin që ende nuk dihet se kur do të rinisë, apo nëse do të rinis për të mbyllur këtë edicion. Në situatën e krijuar, klubi I Laçit I pari kërkoi ndihmë nga shteti për të mundësuar kompensimin e pagave të sportistëve dhe stafit teknik. Zëri të kurbinasve I është bashkuar zyrtarisht edhe Federata Shqiptare e Futbollit, e cila I ka dërguar një letër Këshillit të Ministrave duke kërkuar garantimin e anës financiare për të gjithë komunitetin e futbollit në vend përmes një pakete kompensimi. Argumenti është se prej ndërprerjes së të gjitha aktiviteteve dhe shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, puna e federatës dhe të gjitha hallkave të saj ka ndaluar tërësisht në të gjithë vendin. Kjo situatë ka paralizuar punën e klubeve, shkollave dhe akademive të futbollit, duke I çuar ato drejt falimentimit, duke lënë pasin të ardhur mira të punësuar, duke nisur nga futbollistët, trajnerët dhe deri te stafe teknike. Klubet janë në pamundësi për të bërë pagesa për shkak të ndërprerjes së të gjitha të ardhurave nga biletat, transmetime televizive, si edhe për shkak të tërheqjes së sponsorëve, shkruaj në njoftimin e federatës. Aty kërkoi që të gjithë punonjësit e angazhuar në sektorin e futbollit në vend të përfshihen patjetër në paketën e kompensimit si një e drejtë themelore për të garantuar mbijetesën e familjeve të tyre në këtë kohë të vështirë. Mbetemi tek sporti. Skuderia Mercedes e Formula 1 ka krijuar një version të ri respiratorësh që do të ndihmojë sistemin shëndetësor në Britani. Pajisja e re ndihmon pacientët e infektuar nga koronavirusi që të frymojnë spontanisht. Formula 1 vjen në ndihmë të Britanisë së Madhe në këtë periudhë pandemie. Një version I ri respiratorëve që mund të ndihmojë pacientët e infektuar nga koronavirusi është krijuar në më pak se një javë nga një ekip ku përfshin pjesëtarë të skuderisë Mercedes. Ato po testohen në disa spitale të Londrës. Me një respirator, pacientët duhet të qëndrojnë ulur dhe të intubuar, të lidhur me një makineri që shtyn ajër. Me këtë, pacientët mund të frymojnë spontanisht dhe me shpresë, duke komunikuar dhe marrë oksigjen më të mirë. Kjo metodë është përdorur në Kinë dhe Itali për të trajtuar pacientët e infektuar me koronavirus, duke I ndihmuar ata të frymojnë deri në lirimin e një respiratori dhe në disa raste ka shmangur dhe përkeqësimin e tyre, si dhe nevojën për intubim. Ekipi ka shpërndar 50 makineritë e para, ndërsa pohonse mund të prodhojë deri në 100 në ditë. Sinqerisht, mendoj se mund të shpëtoj shumë jetë njerëzish duke parandaluar pacientët që të shkojnë direkt në intubim dhe respirator, që është një pajisje shumë e rëndësishme për mëtësëmorët. Kundërpërgjigja e skuderisë Mercedes erdhi pas thirrjes së lëshuar nga qeveria britanike për prodhimin e pajisjeve që ndihmojnë personelin mjekësor. Londra urdhëroi 10.000 respiratorë që duhet të prodhohen nga kompani si Ford, Airbus dhe Rolls-Royce. Pasi u konfirmua në 22 mars se një ndër personat e prekur nga koronavirusi, Placido Domingo ka kërkuar ndihmën e mjekëve pasi gjendja e tij është rënduar. CNN raporton se legjenda e skenave operistike po merr ndihmë mjekësore në një spital të Meksikës. Një nga zërat më të njohur lirik në botë, Placido Domingo po lufton prej 22 marsit virusin që tashmë po prek gjithë botën. 8 ditë pasi është konfirmuar I prekur nga COVID-19, gjendja e tenorit është komplikuar dhe artisti ka kërkuar ndihmën spitalore. Aktualisht Domingo është shtruar në spitalin e Acapulcos në Meksik dhe po I përgjigjet me sukses trajtimit mjekësor. Kështu bën të ditur zëdhënësi I artistit në një dalje publike
për CNN. Komplikimet shëndetësore për Domingon nisën në fundjavë, çka e detyruan artistin që këtë herë të mos dalë vetë në media për fansat, por të jap një deklarat me anë të zëdhënësit të tij. 7 ditë më parë, Domingo u kërkoi fansave të ndjekin me kujdes këshillat e mjekëve dhe të izolohen në shtëpi për të mos përhapur sëmundjen. Mirë, do të shohim edhe një herë përditësimin e të dhënave dhe shifrave zyrtare të bëra ditura nga autoritetet tona, task forca dhe Ministria e Shëndetësisë. Jemi me shifrat në vendin ton, me përhapjen në 16 qytetet të Shqipërisë. Jemi aktualisht në totalin e 223 prekurve në të gjithë vendin ton, pra në këto 16 qytetet vendit. Kryeson në krye qyteti këtë listë shpërndarjes dhe përhapjes koronavirusit. Janë 124 raste në total në Tiranë, nga të cilat 6 deri tani janë pacientë që janë ndarë nga jeta. 14 raste në total janë regjistruar në Durrës, ku 1 është ndarë nga jeta deri në momentet që flasim. Në Rogozhin janë 2 të infektuar me koronavirus, në Lushnjë janë 4, 1 nga të cilët është ndarë nga jeta po ashtu. Në Fier janë 23 raste. Fieri në shifra vjen pas kryeqytetit, pra si numër të prekurish. Në Fier gjithashtu është ndarë 1 pacient i prekur me COVID-19 nga jeta. Në Elbasan janë 5 raste, në Kavaj janë 4 raste të regjistruara, ku gjithashtu kemi 1 person të ndarë nga jeta, 1 pacient me COVID-19. Korça ka një shifër të konsiderueshme, 14 prekur me koronavirus ndodhen në qendrën e juglindjes së vendit. Në Vlorë janë 5 të regjistruar me koronavirus dhe 1 është ndarë nga jeta. Gjithashtu edhe në këtë qytet kemi 1 humbje jete. Në Shkodër janë 7 persona të regjistruar me koronavirus sipas task forcës së shëndetësisë. Në Lezhë janë 5, në Berat është 1, në Has janë 2, në Kruj 5 të tillë, në Tropoj 4, në Puk 3 dhe në Mirdit 1 i infektuar me COVID-19 dhe fatmirësisht në 8 qytetet e fundit që përmenda nuk ka jetë të humbura si pasojë e COVID-19. Harta në të majtë të kësaj grafike të tabelës të cilët ne sapo pam së bashku, na shpjegon dhe mënyrën se si është përhapur dhe se si është shpërndar koronavirusi në vendin tonë. Praktikisht ka prekur pjesën më të madhe të rajoneve të vendit dhe Shqipëria e mesme, ku kryeson Tirana me numër të infektuarish, ka numrin dhe është zona më e prekur nga e gjithë kjo situatë. Këto janë shifrat e publikuara dhe të përditësuara gjatë ditës së sotme. Sigurisht nga task forca dhe Ministria e Shëndetësisë janë të dhënat në rang kombëtar. Jemi në 223 prekur aktualisht. Është kjo shifra e dhënë nga autoritetet tona, po vijohet me proceset e hetimit epidemiologjik. Në pak më herët patëm dhe zotin Plum Pipero në lidhje të drejtë për drejtë, i cili na shpjegoi se nëse do të ecim me gjurmimin e të gjitha rasteve dhe nëse procedura është bërë ashtu siç duhet, kurba e infektimit dhe e përhapjes do të qëndrojë në një pjesë stabil dhe më pas do të vijojmë me uljen dhe kjo periudhë siç thaj do të jetë tek 2 javëshi i parë pas javës së dytë të muajit prill. Do të shohim ndërkohë të tjera shifra, siç kemi bërë gjatë këtyre hapësirave informative kushtuar koronavirusit. Do t'i referohemi tani hartës globale të servitur nga Universiteti Amerikan John Hopkins për të parë dhe për të kuptuar se si kanë ecur shifrat në rang global. Nga hera e fundit cilës kur ju referuam pra këtyre informacioneve, ka një rritje. Shihni në të majtë të kësaj grafike, ka një rritje të prekurve në rang global. Jemi aktualisht në 770.653 prekur në të gjithë botën dhe listën e shteteve më të prekura e kryesojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat prej ditësh tashmë janë vendi me numrin më të lartë të infektuarve, duke kaluar dhe Kinën apo Italinë si 2 vende tjera të prekura fort nga koronavirusi. Shohim ndërkohë dhënat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në këtë detajim të Universitetit John Hopkins. 2.880 të prekur dhe 5.525 janë të shëruarit nga sistemi shëndetësor amerikan me pra pacient me koronavirus. Ndërkohë, nëse do të bëjmë një zmadhim ose afrim
të hartës së Shteteve të Bashkuara, do të kuptojmë dhe se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në SBA janë të prekura të gjitha shtetet, pra që për javësh raportohet se në çdo shtet të Amerikës ka raportime me koronavirus dhe si të shohim nëpërmjet kësaj harte, bregu lindor i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është edhe më i prekuri nga koronavirusi. Vijojmë më tej me Italinë. Italia është vendi i dytë sa i takon shifrave të raportuara për numrin e të infektuarve dhe fatkeqësisht vendi i prekur më keq dhe me pasojat më të rënda nga koronavirusi për shkak të numrit të lartë të jetëve të humbura, si pasojë të gjithë kësaj pandemie. 101.739 është numri i përditësuar i fundit i të infektuarve në shtetin përdeja Adriatikut, shtetin ton fëqinj. Numri i jetëve të humbura i raportuar së fundmi është 11.591 dhe jetë të shpëtuara janë 14.620, pra kaq pacient kanë shpëtuar nga COVID-19 pas trajtimeve dhe terapive që janë bërë nëpër spitalet e Italisë. Në vendin e tretë, prej ditësh tashmë, sipas shifrave të raportuara, qëndron Spanja. Në Spanjë po raportohen dita ditës gjithashtu shifra dhe ritme shumë të larta të përhapjes koronavirusit dhe infeksionit që spanjollët po marrin nga ky virus që ka shkaktuar pandemin globale. Jemi në 85.195 të infektuar në gjithë shtetin më të madh gëdishullit iberik. Aktualisht që flasim janë raportuar dhe kjo shifër e përditësuar flet për 7.320 jetë të humbura, ndërsa nga spitalet janë shëruar dhe kanë mundur të raportohen si të rekuperuar nga COVID-19 16.780. Kjo është situata në Spanjë, është vendi i tretë i prekur në botë, pra me shifrën më të lartë të prekurve në botë. Kina, ndërkohë, çuditërisht, gjithë na bën abi se si Kina ishte vendi nga ku nisi gjithçka dhe tashmë flet për shifra minimale të infektuarve të rinj dhe çudia më e madhe është se të infektuarit e rinj kryesisht vijnë nga jashtë territorit të Kinës. Kina aktualisht ka 82.198 të infektuar. Ndërkohë, shohim si raportohen dhe shifrat e tjera, 75.923 janë tashmë të shëruar, nuk kanë më COVID-19. Jetët e humbura nga e gjithë kjo situatë në shtetin e Kinës janë 3.308. Kujtojmë këtu që së fundmi qeveria kineze mori masa shtrënguese për shkak të frikës së një vale të dytë të koronavirusit në Kinë, referuar pra hyrjes së rasteve të reja në Kinë nga jashtë territorit Kinës. Janë marrë masa shtrënguese, nuk lejohet udhëtojë askush jashtë Kinës apo brenda Kinës, përveç rasteve emergjente apo zyrtarëve të lartë apo trupeve diplomatike. Kina është aktualisht në vendin e 4 sa i takon numrit të infektuarve, në vendin e 5, sipas këtij klasifikimi të bërë nga Universiteti Amerikan John Hopkins, është Gjermania me gati 64.000 të prekur në total me koronavirus, eksaktësisht është 63.929 numri të prekurve. Gjermania bën përshtypje numri i jetëve të humbura në raport me numrin e të infektuarve. Shihni sa i ulët është numri i jetëve të humbura, është 560, ndërsa numri i jetëve të shpëtuara në shtetin gjerman është 9.211. Kjo tregon se në Gjermani duket se kanë gjetur kohën e dur dhe masat e dura për të ndaluar përhapjen e koronavirusit, edhe pse nuk ka një numër të vogël të infektuarish, është për të thënë dhe kjo. Në Francë, ndërkohë, edhe Franca paraqet situatë shqetësuese me numrin e të infektuarve, por në raport me Gjermaninë, Kinën, Spanjën, Italinë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, paraqet një situatë diçka më të stabilizuar dhe ka dhe raporton një përhapje më të ulët të koronavirusit ndër qytetarët dhe shtetasit e saj. 45.169 të infektuar është numri i fundit i përditësuar dhe i zyrtarizuar nga autoritetet franceze. 3.030 janë jetë të humbura dhe jetë të shpëtuara dhe pacient të shëruar nga COVID-19 janë thuajse 8.000, pra 7.964. Këto janë dhe shifrat e përditësuara së fundmi për Francën. Shohim ndërkohë ç'bëhet dhe në Iran, sipas shifrave të përditësuara së fundmi. Irani diku tek 2 javë gjysmë, 3 javë më herët, i hynte tek shtetet më problematike, tek 3 shtetet më problematike, u raportuan dhe jetë të humbura zyrtarësh në shtetin iranian, ku aktualisht po shohim se nuk ka një rritje të fortë të shifrave.
të infektuarve. Irani ka mbetur në 41.495 të infektuar në momentin që flasim, ka një numër të ullët të atyre që janë rekuperuar nga e gjithë kjo situatë, pra pacient me COVID-19 janë 75 vetëm, ndërsa jetë të humbura janë 2757 në të gjithë shtetin iranian. Në Mbretërinë e Bashkuar, ku her pas here kemi raportuar informacione për masat e marra dhe për përhapjen, situata aktualisht flet për një numër relativisht të ullët në raport me shtetet e tjera europiane të prekura nga pandemia. Në Mbretërinë e Bashkuar raportohen me shifra zyrtare deri më tani 22.428 të prekur, të infektuar me COVID-19, ka një numër të jetëve të humbura me 1411 dhe të shëruar, pacient të shëruar dhe të rekuperuar nga COVID-19, nga koronavirus, aktualisht, momentin që flasim, janë 171. Shojmë ndërkohë në cepin poshtë djathas të grafikës Universitetit John Hopkins, sa takon Mbretërisë së Bashkuar, pra rastet kanë ardhur duke u shtuar, pra në vit verdh dhe me pikat verdha raportohet se në Mbretërinë e Bashkuar situata ka ardhur duke u përkeqësuar, pra sa i takon numrit të prekurve dhe jetëve të humbura nga pandemia e COVID-19. Në Mbretërinë e Bashkuar ne përfundojmë dhe këtë pasqyrë që serviret nga Universiteti Amerikan John Hopkins, dhe me këtë hartë ne kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative speciale kushtuar koronavirusit këtu në A2 CNN. Ditë pas dite ne do të jemi në këtë transmetim maraton kushtuar situatës në vendin tonë, në Itali, në Europë dhe në përbot. Ju mos u ndani nga A2 CNN, klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, aty do të gjeni të përditësuara të gjitha zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Këtu kemi mbritur në fund, unë ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj një natë qetë.